Zonja dhe Zotri. Drejt për drejt nga studiot e Syri Televizion, Dojna Mema dhe Florian Bilaj prezentojnë Piranha Show! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, Dojna! Mirëmbrëma, Flor! E burere, ha? Ne të dy? Ha? Nise, përvec se nuk e kemi bërë me fjalë, jemi të dy njerëz shumë të përgjeshëm për mjedisin, në? Absolutisht. Sepse sot është dita ndërkombëtare e mjedisit. Po, dje ishte dita ndërkombëtare e hislave, pra ta që më mbajmë, një ditë përpara e xhamave, një ditë përpara e gurave dhe një prill, një prilli. Po që janë këto të xhamave, mo? Çaj, gjuheshin njerëzit me xhama? Ka qenë një lojë aq e bukur, Lali, s'kishte gjë më të bukur se të vihen në shtëpi të çarë, kështu. Gjithatë, hajde ta çepim këtë. Po e gurave. Sa veta i ngeli kohë në atë moment, nuk e cërë më për para. E djeti se mbajmë dhe unë një gurë këshu pas koke. Gjithsesi, sot do tjetë një episod i mbushur plot me kronikat përgatitur nga Piranha tonë, të cilët nuk do gjejmë asnjëherë fjalit e mjaftueshme për t'i falenderuar për punën e pa lodhur që bëjnë këtu. Le të japim një duar rokitje neve. Bravo të gjithë trupës tonë, të gjithë, si quhet, të gjithë pelgut të Piranjave që hapemi her pasere. Asë sa bukë, këse që kam i pozitivitet. Nuk e di, unë se kam fare këtë pozitivitet. Po se kam, ose si ka nisur kjo 2024, nuk më pëlqen fare. Pse s'pëlqen? Fare, fare më fare. Po po ndodhin gjëra të paparashikuara. Plakat nuk erdhën. O qyqe, plakat. Musë më kanë ardhë ato akoma që porositat. Në Alibaba, si thukë, plakat. Sepse edhe sinoptikanë në thanë që këto plakat ishin nga Afrika. Ashtu? Pra nda ishin se si ishin, do më thanë, këshu që se marrën vesh. Por, mi që këta sinoptikanë në të papanë fare. Këta asë njerë nuk thonë që do vinë këshu, do vinë dryshe, por thonë gjithmonë, ja o themë unë kur do vinë prapë, ose kur do hikin. Mirë kjo, po mua më habiti fare, si ka mundësi që këj pluri Afrikanë në Spanjë është i kuqë? Po? Kurse Shqipëri është i bardhë. Po kamaru boja rrugës, Lali. Kamaru pigmenti, aq ishte. Kene ka nërë vetëm kjo gjëja kota. Qambeti, qambeti. Por në fakt, shumë agronom, të cilët unë i kam pyetur, ka thënë që është procesi i gjethimit, që ndodhë shdo pranverë, që pëmë lëshojnë spore, lëshojnë atë, oh, entuziasmin e tyre, pëmët që erdi pranverë. Mi, po, si kësa e radhe nuk ka bërva kja së njëre, ka që një gjethim bum. Dhe qa bëjmë neve, si gjithmonë, sa erë që ka ndoti ose tymë, ja rrasim fajnë Afrikës. Asaj, mënë që rëshkuj kolegu im të gjitha i di. Kësi me kënë shko dranë, më. Duhet me pajerë, duhet me pytë babin. Të pak të mpemët vazhdojnë gjethimin, Flor, po bujësia nuk e di përsa gjatë do të gjethoj, sepse që nga viti 1997 ka një rënje drastike në sektorin e bujësis. Me këto ritme që po ecin, kam përshtypje se do të shkojmë pikërisht në vitin 0, me 0 prodhim bujësor vëndas. Po tani, që të mbujësin një dojnë atë? Si që të dumë? Po që të mbujësin një zanat mira vjeqarë? Po që të dumë, Lali? Po si që duamë, po kastravecët e, po qepët e, po hudrat. Po jo, mi Lali, shkarkoj aplikacionin. Si aplikacion? Maj hurdhë. O, Lali, është njëshë. E di që se ke keqë? Po. Se s'mbajnë aserë kështë. Po që a thumë, Lali? Ju beton, dhe shumë ishë, mjafton të keshë në gjep të instaluar, të tregonë sa në ti trupa kine trup, sa baktere ka vrarë, maj hurdhë, është njëshë farë. Të vjedhe këshu notifikation, sa veta të kanë marë mësysh ndërko që ke kaluar? Po, që se ti, shumë, nuk ke nevoj të jedhësh hurdhë fasulles. Mertë celularin e përzi që me celularin këshu, e, shpëton. Gjithsesi, ne falenderojmë nga zemra e qeverinë që në këto 10 vite ka bërë bujësinë shqiptare praktikisht si një aplikacion shumë i dashur për ne shqiptare dhe në mbarë botën, si Farmville, mbarë më të Farmville? Farmville, doktore, shëtë thomë. Bravo, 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 ik të shokët nga lokali, ika, ika, qëke, do isë prasin, se më ka ik orari ke Farmville, e geni bo, e geni bo. E vërket është. Tani nuk ke më fare këshu, ke vetëm hurda kineze dhe japoneze. S'ke më hurda shqiptare, Lali? Kalojnë gjithë të ngërlik të hurdrat kinesë dhe japoneze. Shqiptalët në haneve, shqiptalët në haneve, jive su hafale, jive su... Po se s'kam fajse, këto tonat janë të vërë që kja fare. Po i përdojnë vendë këshu për të më smarë në sysh. A, ja, nuk e vura unë. Mos mërë quni. Le që tani kjo shqiptarja njerë do shduket fare mas për mësysh zë e kemi më. Po pra ndaj po të themi Lali shkarko maj hurdh, i këtë gjitha Lali. Prap ti më. U Lali, maj qep, maj pras, maj presh. Po qa, e kemi sponsor general në këtë? U Lali, maro punë në aplikacionë dhe që. Punë i madhe, që du më prodhimi bujësore? Ne dë prodhimi armë në të ardhmen. Si armë? Ky është dhe vizioni kryeministri tonë, që tha Shqipëria në 2030 dhe bëtë superfuqi armatimesh.
Pra, praktikisht po më thua që në vënd të kastravecve, ne do të rrisim kalash? Po, por, se kalash i do dhe shumë ujë, Lali. Po do bëm një loj varieteti kastraveci që do të quhet kastravecnikov. Edhe merë, të dhe... O, ka lezet. Po mirë më mirë, ja e bëm dhe këtë, po qa do ham, o qa do ham? Po, du shkojmë në restoran, për shumë, me të dy, dhe i themi, gjë, do nga bësh një bajraktar krudo, një drëm, për të dy, e ndajmë të dy. Jo, jo, për mua shumë rënd, shumë rënd. Jo, jo, unë tua, ku di unë, ndë një salat fishek është për shumë, la? Po, fishek vitë që keni ju lutëm, kurse për tretje nga bëjnë nga i gotë këshu barut. Pa, është mirë, po të tretje. Dhe për mosaruar kamarjerit lutëm, një kafe Tritol. Falindirë. Po, kafja Tritol duhet, për gjithë shqiptarët duhet pa tjetër në fund të Drekës ose të Darkës. Ajë që po kuptojë është që nga një vënd që nuk prodhon praktikisht asgjë, se dhe udrën, si që thamë, e marim nga jashtë, do bëhemi në një super fuqi armësh? Po më në fund mi dojna e kuptuam liderin tonë, se këtu i shkoj goja të shkretit. Unë e kuptova shumë e qartë, është vizion një shumë i qartë. Po i pa kuptuar nga populli ti, po të lutëm. Jo, më vjen keq për popullin. Po, pra, plus e lirohet edhe qiktok, sa i kastraveci fillon këtu maron lushin. Lirohet tok, Lali, tok të cilën ja kanë zëmë shatarët atyre që do ndërtojnë kulla për turistët. Gjithsesi, unë kam përshtypjen që këto çuditërat, Florë, po përdorin në një formë edhe diversion nga ato fagmat e fundit që kanë ndodhur si skandali me kompaninë 5D. Në fakt, nuk besoj se e shuajmë dot këtë çështjen e ndosjes 5D, sepse aferat vetëm sa kanë filluar të dalin. Neve sot do ju tregojmë një investigim që kishim nisur edhe ne paralelisht dhe nuk e dinim, pikërisht që ka lidhje me kompaninë 5D. Tani, mua D-ja si shkronjë për arsye të dukshme, më pëlqen shumë. Të shkon, madje. Më shkon, më shkon. Këtë sish dakord. Po pse e kanë quajtur 5D? Po 5D mund të jenë 5 hajdut, dëja ke hajdut, ose për të dukur seksi, se mund tjetë 5 danoqat, mund tjetë 5 dalmatët, 5 dyljentët, 5 disifermusit, 5 disifektusit. Na, mo, na, na, bol, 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 e ndjeki me shojmë konkretisht për qa bëhet fjallë. Për të një, 5 dajakët, 5 dajalarët, 5 drasat, 5 dolapet, 5 dy, 5 dore mi fasole si do, 5... Specialiteti rilindjes është një dhe i vetëm, fasadat. Me njëherë pasi erdhi në pushtet në vitin 2013, Kryeministri Edi Rama lançoi nismën rilindja urbane, e cila kishte si qëllim rregullimin e shesheve dhe fasadave të qyteteve. E njëjta strategji është përdorur edhe nga kryetari i Bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj, i cili është zgjedhur për një mandat të tretë në drejtimin e punëve të kryeqytetit. Vit pas viti, ai e shtoi volumin e projekteve, pavarësisht nëse përfundoheshin në kohë dhe me cilësinë e duhur. Sepse në filozofinë e fasadave, rëndësi ka forma dhe jo përmbajtja. Në këto frym, disa muaj përpara se të niste fushata e zgjedhjeve lokale të 14 majt, Bashkia Tiranë hapi 10 tendera të cilat kishin si objekt shtrimin e rrugëve, rehabilitimin e lagjeve në kryeqytet dhe rregullimin e fasadave. Një nga tenderat më të shtrenjtë që u hap në atë kohë ishte rehabilitimi i qendrës Kino Studio. Procedura u shpall në muajin shtator të vitit 2022 me fond limit në vlerën 5.6 milion euro, ku të gjitha parat do të financoheshin nga Bashkia e Tiranës. Fitues u shpall Bashkimi Operatorëve 5D Konstruksion dhe Bami SHPK, të cilët dha një ofertë prej 3.5 milion euro, e cila ishte 40% më e ulët se vlera e përllogaritur e fondit limit. Një lojë kjo që bëhet për të dhënë iden sikur po kursehen parat, ndërkohë që më pas limitohen punimet, ose për të fituar një herë tenderin, që më pas të futen shtesa kontratash bashkë me shtesat e fondit. Manovre djallëzuar që shton pa fund kostot në kantierët e punve publike. Por le të kthehemi në rastin konkret. Në dokumentat e tenderit thuhet se projekti do të realizohet për gjatë gjithë gjatësisë së rrugës Aleksandër Mojsiu, duke përfshirë lidhjen e saj me rrugën Xhamfi Zekeko dhe sheshin që krijohet në stacionin qendror të Kino Studios. Projekti i shkruar nga inxhinierët thotë se synon të rrisë sipërfaqet e gjelbërta në mënyrë të sistemuar, të krijojë ambiente rekreative për banorët, ndërtim ambientesh të përshtatshme për fëmijët, restaurimin e fasadave të banesave dhe rehabilitimin e stacionit të autobusëve. Aty thuhet se varianti përfundimtar i sheshit është konceptuar si një xhep urban i mirëfillt dhe për të krijuar intimitet më të lartë është menduar një brez i dendur pemësh, të cilat vendosen sipas formës për të krijuar katërishuj plot ngjyra. Në letra, gjithçka duket fantastike,
por realiteti është tërësisht ndryshe. Si pas projektit, është parashikuar që fasadat e godinave që kufizojnë sheshin do t'i nështrojë rehabilitimi tërësor, veshje fasade me sistem kapot dhe unifikim arkitektonik me ngjyra dhe forma. Pavarësisht se jemi 2 muaj para përfundimit të afatit të punimeve, deri më tani kjo gjë është realizuar vetëm tek një numër i vogël objektesh. Pallati 7-katësh dhe pallati tjetër 9-katësh që janë të përfshirë në projekt ende nuk janë veshur me sistem kapot, ndërkohë që banorët as që janë në dieni për këtë gjë. Zëglimi me kapot është bërë me bukën e peshkut? Me bllavë vera, po vetë. Ju kanë thonë gjë? Jo. Do bëhen apo jo? Jo. Do të vjen një pjesë që është në çifte pallatin tuaj. Është thënë që do bëhet kur mund të bëhet. S'kam dëgjuar. Në pallatin tuaj është bërë një izolim me veshje kapot me bukë peshku? Jo. Au kanë thonë gjë që do bëhet? Jo. E ka dashkiti ta bëjnë poshtë, e mërëm që banorët në skemë kundërshtime të në zivishët e kapushën e kërëmën. Ndërko, palati 5-katësh, indërtuar para viteve 90, do të pësonte dhe rekonstruksion të plot në Tarac, ku shtresat e vjetra do të ndërroheshin me të reja. Mirë po, edhe pse palati ka përfunduar me veshjen kapot dhe lyerjen si pas projektit, Taraca nuk është reguluar. Nuk të mërë që në të mërë mënimet, nuk është mërë zinë. A dhe ka pote është pacilësia dhe dhe njësë të tjë pasaj të putë të aktivë. Taraca nuk bu për fare. Lartë në Taracë, kam bërë ndë indër hyrje dhe qka? Ja, me së dion kanë me të se probleme në sorës. Për jo ato, që vjeta e prapeta saj, këtë raporën ato duke të sova, më të kështë ka gjerë për gjysë për jo. Po, izolim Taracë është bërë gjë? Ja. Rehabilitimi të supozuar e janë nështruar edhe disa objekte dukatëshe, ku firma ndërtuese ka shkaktuar probleme në disa banesa gjatë punimeve për regullimin e qatis. Po, disa probleme kanë kryra mbrapa ta. Pse, çka ka ndodhur? Pa jo është bërë nga çatia që nga çarruara. Kam marrë dhe ankesë në bashki, por nuk na e fishkulleu njëri. Ata zotrit e mbyllën dhe na lanë të hapur. Edhe kusurin e hoqim neve. Tani është vësh durt në kokë. Lagështira që është futur aty. Prit prisë nuk do të shoh çka kanë kesh. Kjo këtu është pastaje që u priua nga pjesa që ngeli çatin. Ju kanë thënë që a do bëhet, a nuk do bëhet. Kanë thënë që do vinë ti rregullon, po deri më sot nuk erdhin. Kjo këtu që ngeli çatia hapur në pjesën dhe u bë. Këtu ishte për ti ku legjeni këtu. Ti gonde u. Do i kanë bërë po në rendën dëmtimet i vllau. Çfarë dëmtimesh? Pun të lëna për gjysmë, cilësi skandaloze dhe ankesa pa fund të banorve. Kjo është panorama e këti projekti, të ashtu quajtur rehabilitues. Për Kronik, njërë nga kompanit fituese të kësaj kontrate, është përfolur jo pak ditët e fundit pas arrestimeve të bujshme nga SPAK. Por kjo nuk është pa përgjegjshmëria e vetme. Kontrata për rehabilitimin e qendrës Kino Studio u nënshkrua në 7 dhjetor të vitit 2022, dhe afati punimeve ishte 12 muaj, pra punime duhet të ishin mbyllur më 7 dhjetor 2023. Sot, kanë kaluar 3 muaj më shumë nga afati dhe punimet janë ende në fillimet e tyre. Bashkia e Tiranës, që është edhe autoriteti kontraktor, thotë se punimet nuk kanë përfunduar në kohë, pasi ka pasur disa pengesa gjatë zbatimit, si spostimi shtyllave elektrike në bashkëpunime OSHE-n, apo rakordim të disa punimeve me autoriteti rrugor shqiptar. Gjithashtu, projekti është penguar edhe nga prishja e disa objekteve. Për këtë arsye, afati i përfundimit të tyre është shtyrë në 7 qershor 2024 përmes një shtese kontrate. Në përgjigjen që na ka sjell më 12 shkurt, bashkia konstaton se ecuria e punimeve të projektit është vetëm 10.9%, një ritëm që nëse llogaritet në muaj, parashikon që rehabilitimi i kësaj lagjeje të përfundoj pas plot 10 vitesh. Pra, thon shkurt, banorët ta harrojnë qershorin e premtuar. Oj zotit, më shumë pa punë, tak një ka një 2-3 ditë që kam filluar. Por sa punoj 2-3 orë, nuk është se punoj. 2 punëtorë. Heqin një kapak, e vanë. E vanë është ta e heqin prapa dhe njerë, fjone gërmi prapa. Gërmohë, gërmohë. Se kur do maroj, nga 5-6 ditë do vejke. Nga 7 disa, kemi pa, problime si kjo firëm, të rabë, së të mërë. Se kësharë, kjo këtu, së mërë. Dipullë të barakat. E jo pa të trafë. Ti të trafë, e ka bojnë një tradicu, po në në rënjë e javë dhe si pa e në dorë fa. Zotin si e ka ma shumë e qëtësi. Prish, le, shko me një me vetë, vend tjetër prish, vinë makinat, i marë një kështu, po të shikoj me diçka. Të regull, të akoma një zgazdo. Punohen për dit, le, një javë, për dit jo. Si që sjaruam në filim, projekti është fituar nga kompanit Bami Shpk dhe 5D Konstruksion. Kjo e fundit, me letra rezulton të jetë në pronësinë e Nestor Muhammed Llarit, por prokuroria e posaçme ka zbuluar se aksionerët faktik janë Redi Molla dhe Mariglen Qato, persona që kanë bajtur poste të larta drejtuese në Bashkinë e Tiranës dhe duke përfituar nga kjo, i kanë dhënë tendera vetes.
Në hetimin e hapur, SPA ka gjetur se në procedurën e tenderit, rehabilitimi i qendrës Kino Studio, si pas dokumentave që ka dorëzuar 5D Konstruksion, për mjetet e punës, kamion dhe eskavator, ishin të angazhuar në një tjetër kontratë të fituar nga kjo firmë me autoritet kontraktor Bashkinë e Tiranës. Pra, kanë kapur tendera gjithandej pa pasur kapacitete në makineri dhe burime njerëzore. Këtë na e thot dosja SPAK, në të cilën ndryshe nga sa na thot Bashkia e Tiranës, se faj për vonesat është i shtyllave elektrike të OSHE-s, akordimeve me autoritetin rrugor apo prishjen e objekteve, thuhet se punonjësit e firmës që duhet të ishin të angazhuar për këto punime ishin në një tjetër kontratë të fituar nga Bashkia e Tiranës. Kështu, si pas hetuesve, Ismet Elezaj rezulton drejtues teknik në disa kantier. Sepse drejtorët jo vetëm donin të fitonin tendera, por edhe margjin e fitimit e donin sa më të lartë. Për të bërë punët që i jepnin vetes, as nuk merrnin punonjës shtesë dhe as nuk blinin mjet të punë të tjera. Parat që fitoheshin si pas denoncimeve të bëra nga mediat dhe opozita, shkonin për të financuar prona dhe hotele të drejtuesve të rëndësishëm të Bashkisë Tiranë, të cilët, si pas bilanceve që kanë dorëzuar vet në qendrë kombëtare të biznesit, kanë argëtuar me firmën 5D Konstruksion 20 milion euro vetëm në harkun kohor 2016-2022. Por nëse pasuria e tyre rritej, jeta e banorve të kryeqytetit bëj gjithnjë edhe më e vështirë, jo vetëm financiarisht, por edhe fizikisht në hapësirën e përditshme sociale. Nuk ka vetëm bankë, ka vetëm klurë. Dhe po dalësh si ti përpara, do shikosh se ke vetëm dy punëtorë që punojnë. Ne vetëm se po marrim bankë për vetë brenda. Shumë gatat, na klasin shpirtin. Gjithaj pluhë që është aty, gjithë me na shpirtin. Do shkësa, o të në kështë varriti, kështë të një në shpata dhe kështë ka nga rajon në shpirtin. Faleminderit Lori për investigimin e bërë. Po që Lori s'ka dë? Po mirë, ja bëjmë Dori punë e madhe. Po, bëja Dori Lori. Pra po thoja, 5 dursakët, 5 devollit, 5 drenicarët, 5 dardanët. Ashtu. Shiko se kam një ide, se po e mendoja. Ta nuk e kanë bërë kod 5D më. Po pse e kanë bërë 5D? Po kanë patur një vizion aty. Se duen syze o syze 5D që ta shosh atë rrugën. Sepse në fakt, vetëm 10% e rrugës është mbaruar. Dhe me këto ritmi që ka filluar, i bie mbas 10 vjetë është mbaruar rruga. Këta të 5D-s janë si ata mjeshtrat që bëjnë tualetet. Kam patur unë një personaj, erdi, e pa tualetin, mori dhe një 10 tualetet tjera paralelisht të komshinve, se duheshin. Ti kishtë ato klientët, e dikur mbaruaj tualetim? Një muaj, një muaj. Një vit e gjysëm, edhe disi e bërri, po sa e shi e bërri. Sa e pasin, i majtë milali. Dhe në shkonim do të asë të komëshiu, se të kishin gjithë njëtin halë. Po ju që e keni për Guinness milali. Po ta, ju siku po rehabilitojnë një rrugë, ta siku po bëjnë një anije kozmike për nasën, po e ndërtojnë. Do mjevim të mamë! Ashtu është! Gjithsesi kam një lajm të mirë në gjithë. Nëse dikush prej jush vendos të lindë fëmijë sot, shanset janë që kur të rritet, ai të punojë në kompaninë 5D kur të bëhen tenderimet e 2020-s. Po. E siguruar, se thonë, nuk e thonë kot populli, kur vjen fëmia, vjen me lekët e veta. Dhe unë si prind jam i lumtur që të paktën fëmijës tim ja sigurova i punë. Ja kam gjetë paktën që ta shi se ku do punoj kur të rritet. Tani, prit dojna sepse ka dhe fëmijë të cilët i rrit me vështirësi. E vërtet. Dhe kur i rrit, të fusim në disa të lashe, që shtë të themë, si kjo ideali që do ndjekim tani. Sepse rritja e rasteve të shantajin në rritë sociale, disa për cilave e kemi trajtuar gjëre gjatë në emisionin ton, është pasqyra e qartë e rezikut të madhë, me cilë përbadhe një piesë e madhe këture përdorusve, të këture platformave dhe shoqëria shqiptarën për gjithësi. Ka i shumë janë rritur rastet e shantajëve sa një piesë e njerëzve drejtojnë të ne për zgjidhje. Ka nga ata që shkojnë të autoritetet, ka dhe nga ata të tjere të cilët mendojnë që ta zgjidhin vetë. Po. Këtu futen e loj hakerat online. A çfarë emri? Po, këta pseudo-heroin shpëtimtar të cilët janë anonim dhe tarmatosur vetëm një tastier të vogël, një mouse nga qepi vogël këtu dhe një ekran që mbajnë këtë gjepi, një cigare elektrike që herë e thithin, herë se thithin dhe vinë aty për të shpëtuar profilin të në rritë sociale. Problemet e diku fillojnë kur ky hakeri në fjalë nuk pranon të paguhet me para dhe kthehet nga shpëtimtarin tënd në shantazhuesin kryesor. Që t'jemi të qartë, ky shantazhues ishte që në fillim, po thjesht se kishte nxjerrë kokën. Kështu që ndjekim jonën tonë, e cila ka kapur këtë freshistin shantazhistin. Jam kurioze. A, po. Jam shumë kurioze.
përshëndetje, kisha një problem. Vajza për të telefonit është një 16 vjeçare, e cila prej disa ditësh mbahet në presion nga një person 8 vite më i madh. Drejtoj një shoqes time të ngushtë dhe i them, kam një hall, edhe më thot mua kjo shiko, këtë e di unë, ka edhe ka ndihmuar filan person. Halli i vajzës, nëse mund të quhet hall, ishte hapja një akaunti me emrin e saj në Snapchat. Adoleshentja kërkonte ta mbyllte këtë akaunt dhe për këtë, shoqja i sugjeron Ditjonin, një 24 vjeçar të cilin vajza e kontakton më një herë. Përshëndetje, i thashë, na mund të më ndihmosh me diçka se kam dëgjuar që ke ndihmuar dikë tjetër. Si ti është halli më tani? Mund të shpjegova hallin tim. Më tha mua kjo procedurë, thë, vazhdon në deri 5 ditë. Në këtë bisedë të parë djali përgjigjet me shumë korrektes duke lënë një afat 5 ditor për të mbyllur akauntin që e kishte shqetësuar aq shumë 16 vjeçaren. Por gjithashtu si një profesionist i vërtet, ai kërkon të paguhet për punën që do të kryej. Duhet diçka vaj që më pagojë në një mënyrë pagese diçka e tillë, pa parë do të Këtu Detjoni bëhet konkret duke i lënë të kuptoj vajzës minorene se nuk do lekën nga jo, por diçka krejt tjetër. Kërkoj foto, foto video, flisja me të. I tha shumë nuk pranoj për të tjilë gjithë, ti faleminderit dhe për kohën tënde që shpenzove me mua. Do më kërkosh ta, po nuk do jem. Pavarësisht se ata nuk njeshin dhe vajza kishte të vetmin qëllim të zgjidhte një problem, 24 vjeçari në mënyrë të habitshme insistonte të niste një kontakt intim me të. Gjë që detyroi të miturën të ndërpriste çdo komunikim. Më shkruan mua më vonë në WhatsApp, nuk e kishte ja përgjigje. Më shkruan edhe në WhatsApp të pyetje se sa mesazhe në Instagram. Më shkruan edhe me numra të ndryshëm. Pas këtij refuzimi të parë të vajzës, Detjoni ndron menjëherë strategji. Nga një person që duhej të shpërblejë për punën që do të bënte, kthehet në një shantazhues të mirëfill të rrjeti. Mjaftojnë vetëm pak çate për të kuptuar se me çfarë personi kemi të bëjmë. Prandaj me asistencën e familjarëve ndërhym në rrjetet sociale të vajzës minorene, duke nisur një bisedë të gjatë disa ditore me 24 vjeçarin shantazhues. Në të gjitha tekstet që na shkruan, Detjoni është ultimativ dhe tepër i drejtë për drejtë në kërkesat e tij. Këtë qasje ai e përforcon edhe në bisedat audio, ku pak në formë presioni e pak për të dukur interesant, bën një panoramë të aktivitetit të tij artistik dhe politik. Në gjatë të kërkova të të thash kujt kundrejt kësaj gjëje që do më bësh, unë do të të paguaj. Unë s'kam nevojë për lekë, më marr 3.000 një koncert që bëhet. Po kisha 5 koncerte jam që kaloj. Me kënga këngëtare që të merresh. Merrem më shumë këngëtar. Për shembull. Blerina Vali Lili Krenar, se piti i Lushba, ka zeni Buka Jorjen të me mua, që Lina Berisha e Kosovës, me ca gocë të tjera Kosovës. Unë kam punuar në kuvend, kam punuar e Ministri Financave, kam për stajet, kam për praktika, edhe njof të tër njerëzit, të tër, që janë institucionë një njof. Shihet qartë se kemi të bëjmë me një person të rëndësishëm me një gamë të gjërë aktivitetesh. Madje, aq i rëndësishëm sa që lëvizjet e ti bëhen të kontroluara me truproja nga pas. Unë kudo që lëviz unë vinë në i makinë, në gjamatëzim, brapa, dy makina, varet. Kjo është më ruajnë distancë me dy bimë, se unë vërtet ullë në kafe, për janë dhe tani që jam ullu. Dhe se për qarë, kam ja dy tavolina që më shofin, më ruajnë. Pse? Ose i ka vëmë
vjet i pra javën puna. Me të rujtë? Ne, po pra. Po pse do të rujtë të? Supos duhet dy kushtu dhe kafja, mua asë më ka qep. Do të vitë të zhjet me mua, sa të që dhe këm të afrojt afrë të avolinës tine, kam baruar puna i personi, janë qua i të atjerë dhe kanë farë, e kanë rije, por e kanë pje, por qa se mund. Pa vërsh se shfar kërkojë, nuk jam si shumë e shumë nga ngaraj, që si që ka koni spoli i Saran, zonë njohë gjithë po përse. Samil, Delvin, Tepelen, Fier, këtë dion. Je me rëndësi. Veçant. Po tani të bësh 2 vjet stazh tek Ministria e Financave dhe 1 vit e gjysmë tek Kuvendi i Shqipërisë, do mbyll mesatorin e universitetit 9.8 vajza. Stazhist apo patronazhist, këtë do ta mësojmë pak më vonë. Tani të mësojmë edhe disa të fsheta të tjera të zanatit. Të premte që kaloi isha në Durrës. Kishte Adelina Berisha në koncert. Në Durrës Adelina Berisha dhe mamën e saj. Ai lëvizë mamën kur lëvizë për këtë gjëra. Dhe erdhi pronari i lokalit që të na takonte. Sa afrohet pronari i lokalit, afër tavolinës, u çon çumat e kapën. Dhe isha i tham që nisi është pronari dhe lan të ulej këtu. Se telefonin që kam që ma ka dhënë parlamenti tek ministria, vetëm kur marr leje mund ta lëvizë atë telefon. Nuk mund ta marr gjatë gjithë kohës, se ka shumë gjëra brenda që nuk duhet të dalin. Ka shumë problem në qoftë se merret vesh që unë bëj këtë gjë, kaq. Cilën gjë? Po, pra që unë të futem në një server në Indi dhe unë të gjej adresën tënde. Po mirë, nëse unë të t'i bëj këtë gjë aty në fshi? Normal, një buton. Këta gënjejnë ende pa nisur karrierën. Imagjinoni pak se çfarë mund të bëj ky individ kur të ketë vërtet diçka në dorë. Por nëse le të kthehemi te qëllimi i vetëm për të cilin ai po deliron pafundësisht. Mirë, tani a mund të shoh fundi ty? Si është për respekt jer? Pse? A jam snap? Po ku të di unë që s'më bën asnjë gjë aty në një foto në një gjë? Unë jam me lokale para punës dhe ty ta kam marrë në banjë që po flas me ty. Ti nuk e hap kamerën. Po shumë bukur, nëse hap kamerën, unë s'do flas, ti s'do të shoh. Jo. Atëherë ta mbyllim telefonin? Po si të duash ti. Të do ndihmën apo jo? I pranon ato që të thash unë apo jo? Shkurt e shkurt, o bëhen mos bëhen. Cilat videot edhe fotot hot? Po. Unë as nuk të njoh personalisht. Ku ta di unë se ku më shkojnë të rato? Ora nuk mund të shkojnë në asnjë vend. Mund t'i nisësh në WhatsApp e atë pikën, që edhe screenshot po të bëhen, nuk kanë ku të vënë. Po ti do ti ato të gjitha? Po po të ti shoh. Do ta hapësh ti kamerën? Jo. Çfarë do të shoh fytyrën? Po. Mos e mbaj të fytyrën. A nuk mendon se janë pak tepër shumë të tilla gjëra? Jo. Për të bërë një gjë kaq të vogël. Nuk është e vogël vajza, sepse primerat vetëm mund të futen brenda apo s'ka ide. Në realitet, ky person mund të hyjë brenda për shantazhet e vazhdueshme ndaj një vajze nën moshë. Dhe jo për budallëqet që pretendon se bën me adresat fake. Me qëra fjala tek shantazhet, shikoni pak se çfarë shkruan më njëherë sapo vajza ka refuzuar t'i dërgoj foto, ndërsa ai ishte në banjon e lokalit. Nëse ti do të pranon këtë që sapo folëm, okay, nëse s'do martuaj dhe unë ta di. Jo, ti ne do takohemi të premte, nuk do vjet të premte do takohemi. Takimin me Detionin e kemi lënë ditën e premte. Dhe për të mos e vënë në vështirësi vajzën minorene, kemi infiltruar një kolegen ton. Çfarë bën? Ja, po të pres tu te kjo. Kjo është një lavash, por pse unë nuk e di fikse vendin këtu. A të dërgoj unë lokacion? Po, më nis, më nis locationin, po. Çfarë kishe vesh për ti? Një xhup të bardhë dhe atlete të bardha dhe tuta të bardha. Pasi ka marr kontakt me vajzën që do të takoj, ky person i rëndësisë së veçantë është i detyruar të informojë autoritetet për personin me të cilin do të takohet. Duhet të jetë një, duhet të jetë një gocë me një xhup të bardhë, po më thotë atlete të bardha dhe tuta të bardha. A se konfisja me këtë të shumë operative, po? Ka njëri të natyrës e përshatë? Êshtë një taksi, është dhe një burë që po fletë në telefon me syze. Taksi, një burë me syze, në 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 një burë me syze. Unë jam u fiksë gjithë me taksin. Tani pak vëmëndje, sepse i vetmi person që e ka parë vajzën nga largë është vetë Detioni, i cili po bredh në përlagje me këtë Range Rover në gjyre kuqe. Ja, ecë të këtës adresa të pa në ta që ka luan tani. Ma kaloi një gjip atje para teje. Po si një onë, që fa gjipi? Nuk që kërë nuk është në makina. Hajde këtu ku jam unë, unë nuk di andi. Koordinojnë qunat për aty pra. Po si dhe kam e qunat, nja do takohem e bashkë, unë nuk e di si dhe kam qunat. Unë nuk e di a do vi me qunat, po apo me ty. Unë s'po di që po bëhet me ty, që ka po flet. Bëhet koordinimi dhe liga e GPS-it dhe qofë se ndaj e maqë shumë nga qunat, pra ndaj po të them. Nga kdesa dhe jetë shrejnë 2 minuta dhe do jem mund të shkosh mund atje me i makin të kuqe. Tani mendojmë se kemi arritur në një nivel 007 të cilin se përballojmë dot. Prandaj, mendojmë se është momenti për të ndërhyrë. Duke ndjekur makinën e kuqe që vijon të lëvizë në afërsi të vajzës, por këtu 24 vjeçari dyshon për diçka dhe sapo vajza i afrohet pak metra, ai largohet më njëherë. Po mirë, si mund të takojmë një njerëz kështu? Nuk e di, është më frikshme kjo gjë, ja, okay? Me këtë makinën e kuqe? Iku makina policisë.
Po më ndjek mua një makinë nga mbrapa? Kujt i ke thënë që do vitë të takojmë? Po askujt, more. Ka qëtë e taksit, ajo që po të ndjek nga mbrapa. Duke qartë se Detjoni ka nuhatur diçka dhe nuk e ka ndërmend të zbresën nga makina për të takuar vajzën. Prandaj, gjëja e vetme që mund të bëjmë është t'i dalim përpara. Përshëndetje zotit Detjon. Hape pak xhamin. Detjon korro, hape pak xhamin, sepse tani që u identifikove, ti nuk e ku të shkosh. Detjon korro, Detjon korro, ty që të ruaj njerëzit. Miti i personalitetit i cili ruaj nga truproja dhe agent sekret është shkërmoqur për para së vetan. Gjëja vetme që ka bërë Detjoni, eksperti i ministrive dhe parlamentit, ishte të ikte nga sytë këmpët pa marra spak parasysh se nga pas kishte grupe shoqërimi që ngrinin pupthi kudo që i afrohej atij. Kur më pe mua sot, si ide gaz makinës? Po i dash gaz makinës e nga trëmbët e pare punës një rështet, sa që ndodhi? Ti nuk e dje që vajza ishte vetëm 16 vjeqe? Në tjeshtë, isa hamë mos ishte personi që kam pata të dija ishte apo jo. Në bisedën telefonike, pasi kishte ikur pa na dhënë asnjë shpjegim, Detjoni përpiqet të krijoj alibi në një ishi të tij që gjoja e përndjek. Ti po më thua që ke patur një lidhje me një vajzë nga Durrësi. Dhe supozohet që kur ke patur një lidhje me një person, ti e njeh më mirë se askush tjetër. Vajza të ka thënë disa herë që un jam 16 vjeçë dhe jam e vogël për të sjell ty nga këto gjëra dhe un nuk di nga këto gjëra. Ti ke thënë që nuk ka njerëj në botë që nuk di. Kisha hapë mos qënë i provokim, vetëm për këtë arsye. Ti vajzën e njëhë më së miri, sepse keni folur 24 orë me të në adresën private të saj. Nëse ti mendon se ne po të bijem në qafkot, ajde të tregoj të gjitha faktet që unë kam për ty, me që sot ike dhe ato njerëzit që ty të ruanin dhe ishe mjafti sigur të nga shteti, nuk u duken asgjë kundi. Të kërkoj shumë djerë për atë gjë. Kërkoj shumë djerë, por që burrat nuk kërkojnë falje, por unë kërkova falje. Burrat nuk kërkojnë falje, thot ky personalitet që me sa duket, ende nuk e kupton se çfarë do të thotë të shantazhosh një minorene. Detjon, a e di se sa traume dhe sa presion psikologjik ke shkaktuar asaj vajze? Para një unë nuk merre me hakerime se është jashtë ligjit. Po ti je zotuar vetëm për këtë pjesë, që vetëm një buton e kam nëse ti nuk bën këto që po të them unë. Po edhe të zotëm bërë, po shkosh me një buton nuk bën dot asgjë. Të paktën kështu ke gënjur vajzën se ne këtë gjë me dim që nuk bëhet, po ti nga që ruhesh nga badigar të Ministrisë së Financave dhe nga kuvendi? Mund të quhet binjester. Edhe shantazh. Mund të kemi se ti është atë kamerë do të shohë ti dyrën, nëse në kamerë do të bëj person tjetër, detyrimisht do ta mbylli dhe do vazhdoja punën e mia edhe të mia. Jo Detjon, nuk është kjo, sepse ke këmbgulur gjatë gjithë kohës dhe në momentet që vajza aty nuk të ka shkruar, ke bërë presion psikologjik. Të dihet, doja që të dija kush person ishte përballë kamerës. Kërkoi një falje asaj vajze. Kërkoi falje familjes së saj. Mua më intereson shumë që ti të thrasësh ndërgjegjes tënde dhe këto lloj gjëje të mos e bësh më ta stoposh. Okej? Detjoni 24 vjeçari shantazhues ka kërkuar falje publike. Ne duam të besojmë shumë që ai të mos e përsërisë më, por të përqendrohet në aktivitetin e tij politik si aktivist në radhët e fresh dhe mbështetës prej vitesh i Partisë Socialiste, fakt të cilin e publikon me krenari në rrjetet e tij sociale. Dalim, kujdes. Flor, historia e botës ndahet në dy kohë kryesore, para erëson dhe pas erëson. Fatkeqësisht, historia e një shqiptari në nevojë ekonomike ndahet në para marrjes së kredisë dhe pas marrjes së kredisë. Ajo shpreha që hoqja të zi të ullirit në kohë të sotshme është e barazvleshme me aplikova për një mikrokredi. Por, sot do të shohim konkretisht se si mund të heqësh të zitë e ullirit pa aplikuar për mikrokredi. Ama kanë aplikuar të tjerët dhe ti duhet ta paguash. Siç shkosh në restorant dhe thosh, "O vllai, u sporozita dhe u liri." E ke nga dikush aty. Po do ta paguash vetë. Do ta paguash ti. Po. Djegim historinë se si një vajzë që figuron në një kredi që nuk e mori kurrë më në investigimin e gazetares ton Matilda Prendi. Çfarë do marrim një gjë për? Në mikrokredi. Ah.
Në datë 11 mars, në orën 2:30, kam qenë në shtëpi duke pirë kafe me mamin dhe më kanë kontaktuar nga banka Credo.pikal për të paguar kostën e kredisë. U habita sepse nuk disha gjë dhe ngela e shokuar. Unë nuk kam marrë asnjë kredi dhe nuk jam në djeni. Edhe i thash atij djalit që më kontaktoi, unë nuk kam asnjë kontratë dhe nuk kam asnjë lloj dokumenti që të ke marrë tek ju. Kjo vajzë quhet Arsena. Dhe fare papritur, në një ditë të bukur, është zhuar për xhlije në një institucion bankar, nga ku dokumentohej se kredia ishte marrë në datën 9 shkurt të këtij viti. Për çfarë shumë bëhet fjalë? Për 500 euro. Për ishte përdor pasaporta ime dhe dhënat e mia. Kush ishte paraqitur personalisht me pasaportën tënde? Nuk e di dhe nuk kam dini për këtë pjesë. Si është e mundur që kishin pasaportën tënde? A e ke pasur gjetur më vete pasaportën? Pasaportën e kam lënë në shtëpi tek gjërat e mia personale. Me kë banon? Me familjen. Ndyshon ti ndonjë pjesëtar i familjes? Nuk dyshoj te familja ime. I ke pyetur? Po i kam pyetur dhe ato nuk kanë ngjitur. Edhe ta gjej kanë edhe motrës time. I kanë kërkuar për të bërë pagesën, këto ditë që më kanë kontaktuar dhe mua. Motra e ka marr vet kredin apo e ka marr dikush tjetër në emrin e saj? Jo, të njëjtën situatë më duket ja kanë bërë dhe motrës. Motra më ka thonë mua nuk di gjë. Për çfarë vlerë bëhet fjalë? 500-600 diçka të tillë. Dy motra që në rrethana të çuditshme bëhen debitore në bankë në të njëjtën kohë. Dhe me të njëjtën shumë. Nuk e di, po unë nuk kam qenë prezent në këtë kredi që është marrë këtë pasaportë. Si ke marrë dhënien në motrën? Mirë, kam marrë dhënien. Dyshon se mund ta ketë bërë motra në emrin tënd? Jo. Nuk dyshoj ke njeri, nuk duhet t'i vendos gishtin njeriu, po t'i duhet të gjej kush ka hedhur firmë me emrin tim. Kam gati 3 ditë që nuk jam Terezi, jam shumë e mërzitur nga kjo situatë. E bindur se askush nga familja nuk i ka bërë një shaka kaq të pakëndshme, Orsena vendos të shkojë te banka kredidhënëse me shpresën se atje do zbuloj të vërtetën. Shkova atje dhe i kërkova një kontratën. Më futën në një dhomë aty edhe erdhën një djalë dhe një vajzë. Edhe më thanë, "Po kanë marrë lekta me pasaportën tatë." Unë thash që nuk kam dini, të lutem më jepni një dokument që ta shikoj. Në këto momente, banka i vendos në dispozicion kopjen e kontratës, e cila në fund ka firmën e kredimarrësit. Dhe nuk duhet një sy eksperti për të kuptuar që firma nuk është e vajzës. Shikoni pak. Ky është shkrimi dhe firma e Orsenës e marrë nga një dokument zyrtar, ndërsa kjo tjetra është firma që pretendohet se është hedhur nga ajo te kontrata e marrjes së kredisë. Firma nuk është e imja, është një zgarravin. Dhe shkrimi nuk është i imi dhe numri i telefonit nuk është i imi. Ke tentuar ta marrësh telefon atë numër? Është delifikur. Mos janë të ndonjë pjesëtar të familjes se ke bër krahasimin? I kam pyetur edhe të shtëpisë, më tha mu shko bëj denancim, di që kët më lart sepse ne nuk kemi bërë gjë. Se duhet të bëj një pagesë kur unë nuk kam marrë gjë. Duke marrë garanci nga familjarët që nuk kanë as pak lidhje me këtë kredi, Orsena i drejtohet edhe një herë tjetër zyrave të bankës. Dua të di kush është ai person që ka marrë kredi me pasaportën time dhe pa qenë prezant. Kur kam marrë këtë fotokopje të kontratës, kam parë që shkrimi dhe firma nuk figurojnë me atë timen. Ne po ju themi që nuk po kërkojmë që ju të pagoni kredinë etj. Ne po themi që ka një çështje të hapur, avokati jo ka vënë dosjen gati dhe po e çon në prokurori. Ju keni folur me personin që ka këtë numër. Çfarë ka thënë personi? Ka premtuar pagesë brenda datës 9 mars 2024. Pra, kemi një person enigmatik që në këtë rast nuk është Arsena, i cili të paktën i përgjigjet telefonit dhe madje premton se do të bëj pagesën në afat. Problemi është që banka mendon se ky person është Arsena, e cila në rast mos shlyerje të kredisë i bie që sipas ligjit të përballet me pasojat. Është bërë një aplikim për kredi. Kredia ka dalë në vonesë dhe prandaj vajza është marrë në telefon. Vajza ka shprehur pretendimin në telefon që nuk e ka marrë në kredin. Dhe i kemi kërkuar ndihmë që ajo të na informojë ne se si ka mundësi që mjetet e saj të identifikimit është marrë nga persona. Si ka mundësi që kredidhënësja në momentin që ka dhënë kredi nuk e ka kuptuar që personi përballë që po kërkon të marrë kredi nuk është personi që është pasaportë, ju duhet ta verifikoni besoj apo jo? E shihni ose paton duhet që nga fotografia. Ka qenë një person. Ka pasur mjetin e identifikimit të vajzës. Po, nuk ka qenë person. Ju duhet ta verifikoni? Atëherë këtë ne duhet ta verifikojmë dhe meqenëse ka pasur. Po pse si keni bërë? Për sa kohë ka një pretendim për këtë? Dhe këtë pretendim e sakson prokuroria që do të verifikojë nëse kemi personin në fjalë apo jo. Punojnësi i bankës sqaron se dikush ka marrë kredi në emër të vajzës dhe madje me dokumentin e saj të identifikimit. Fakt
që mund të jetë i vërtet, pasi fotokopja e dokumentave është në dosjen e kredis me emrin e Orsenës. Në DEG është bërë aplikimi me pasaportë, që do thotë një dokument në posedim apo jo të zonjës mund të jetë falsifikuar, mund të jetë duplikuar. Janë të gjitha gjëra që prokuroria në këtë rast, pasaportën nuk e kanë pasur në shtëpi dhe nuk ka krah pasaportat fletëruar nëpër banka. Po, dhe nuk ka fletëruar nëpër banka, dikush e ka marrë. Po, ose ka përvetësuar dhe ka përse. Unë e kuptoj stresin që po kalon zonja dhe duhet të zgjidhen më shumë neve se sa ajo më beson. Në fakt kjo fjali e drejtoreshës merret menjëherë në konsiderat nga vartësit, të cilët na japin një lajm të mirë. Kërisa që prokuroria dali me konkluzion të tjerë, se dura e mbledhjes së kërgjis pezullohet, ja nuk është se zonja do merret në telefonin. Po, thjesht që kjo është minimalja. Pra, derisa ta zbardhë prokuroria, do të shqetësohen më që jo po paguaj kërgjin se normal. Sa kohë nuk e dim që e ke marrë ti apo jo, ka nxjerrë prokuroria. Por për te kësaj zgjidhje momentale të problemit, ne duam të dim se si kanë arritur persona të panjohur të marrin një kredi në emër të një vajze 24 vjeçare pa dijenin e kësaj të fundit. Ju keni hapur kamerat, keni parë, jeni marrë në situatë? Kopja origjinale e kontratës, me gjithë dokumentacionin, bashkë me pamjet filmike, janë dërzuar në prokurori. Është Orsena që e ka marrë kredin, që ka kur... Vajzë që nuk e identifikoj dot unë, është apo s'është Orsena. Është vajzë, domethënë. Është vajzë, po. Gjithashtu Orsena në figurë ngjajnë. Fotografia e pasaportës është e vogël dhe ndodh që nëse kanë qenë njerëz të afërt, e cili mund të kam flohen edhe si dëshmëria e personave. Po thoni që ju mund t'jeni mashtruar nga personi? Tjetër nuk diskutohet. Ka ndodhur raste të tjera? Ka ndodhur raste që kanë qenë komshi. Për raste të xhaj, më pra. Jo vetëm këtu dhe neve, se ne komunikojmë me gjithë institucionet dhe i dim shumë mirë rastet e mashtrimit. Pra, rastet nuk kanë munguar që persona shumë të afërt të përfitojnë nga besimi. Për këtë arsye, bëjmë një kërkesë tjetër. Ne nuk mund ta ndihmoni të bashkunojmë për ta kuptuar se kush është personi tashoj i vetë Orsena? Tjetër mund të shohë dhe neve na duhet të marrim një konfirmim. Nuk duhet që në asnjë moment juve të jeni prezente me kamerë. Absolutisht. Vetëm nuk lejohet absolutisht, por në këtë rast neve vajza do të nxjerrim një pamje statike të personit që ka marrë kredin në atë moment, në atë orë. Nuk është çmangje personat e tjerë. Po presim ta bëjmë gati dhe do ta prezantojmë. Për të shuar kuriozitetin tënd, u mund ta tregoj vetëm ty vetëm një foto sekuencë. Dhe asgjë më shumë, absolutisht të imazh. Ne nuk mbajmë asnjë përgjegjësi për çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Çështja është sensitive, është midis jush, ti e njeh shumë mirë se kush është personi. Përfaqësuesja ligjore Sapona ka dhënë një detaj. Sipas saj, Orsena e një mashtruesin. Qetëso, Orsena, kush është e ka bërë? Qetëso, kush është? E një. Orsena, qetëso, tutë. Tronditja e vajzës, me njëherë sapo ka parë fytyrën e personit që ka marrë kredin, është e dukshme. Në këto momente, ajo që ka më shumë rëndësi është që ajo të qetësohet dhe për këto arsye, i japim kohën e nevojshme para se të na zbuloj se kush e ka inskenuar këtë kurth në kurrizë të saj. Nuk ka problem, Arsena, unë kuptoj që ti je mërzitur se është familjar jo, po... Ti nuk ke asnjë detyrim tashmë, domethënë. Orsena, këpin foto. Motra ishte tek pjesa ku merren lekët. Po. Dhe burri vet ishte ulur atje. Ndërkohë unë kam pyetur dhe atë dhe ai më zbetuar që nuk ka marrë gjë. Tashi e vërteta flet vet. Ti nuk e ke dyshuar asnjëherë që ka qenë motra? Të thash që nuk kam ku ti vendos gish. Mbase më parë jo, por tani nuk kam asnjë dyshim. Alo, Dafina, po ti pse m'ke gënjë? Po çfarë? Që ke marr kredi. Kur zotin s'ke marr më. Dafina, ke marr kredi me emrin tim, thonë sapo i zbulova që ti me sa i mirën ke qenë duke marr kredi te Credo.pikal. I pash në kamer. Ehë. Si edhe? Se unë kam qenë interesume për dokumentin tim. Mund të zbulova që e ti. Se nuk ke të regu që ke shko me pasaportën time me marrë kredi. Se nuk ke të regu, do të kuptoj, do të të bëjën të madhe që të kuptoj. Unë me tatën s'ka marrë i herë. Se më dole ti me burrën tënë? Orë, unë me tatën që s'ka më bëjë i herë. Unë asë nuk e di se ku e ke lënë, asë nuk du me ja di se ku i lënë. Po i zonju shë dashu, ke qenë me sa i mirën po temë. Mund të zbulova. Edhepse vajza e pa me sytë e saj, motra vazhdon të amohoj faktin se është ajo shkaktarja e gjithë kësaj rëmuje. Dafina, për shëndetje si e? Po, në tuaj. Unë jam Atilda, jam gazetare nga emisioni Piranjat. Me sa po e zbuluam që e ke marrë ti në emrin e motrës tënde dhe ke përdorur të dhënat e motrës tënde, si është e mundur? Sa e drejtë është ta bësh motrës këtë gjë?
Si e hë? Që e kam bon motrës, me. Keni marrë kredi në emër të motrës tuaj. A e dini që dënoheni penalisht për këtë që keni bërë apo jo? Se keni përdorur të dhënat. Po, më ndonë, dënohet njëri? Çfarë thonë ka ushtruar Arsena mbi ju, se kuptoj? Jo se keni ju atë, nuk di të komunikoj, di vetëm me botima, me gjujt, me shan, me ofendu. E çfarë dini ka këtë çfarë? Nuk është se sa i ndollon Arsena, son Arsena mu duhet të lejnë çetçi. Zojn, të lutem. Çfarë lidhje ka? Kjo pjesë më marrin e kredisë në emër të saj, se nuk e kuptoj. Ata, ata. Dafina, a, ta acarua? Okej, Dafina sapo e mbylli. Nuk merr asnjë përgjegjësi për gjithë këtë veprim që ka bërë duke përdorur të dhënat e motrës së saj. Tani është drejtësia ajo që duhet ta zgjidhë sepse çështja është çuar në prokurori. Ne jam shumë e shokuar. Nuk e presi çfarë bën të bëjë. Cicco. Tani e rëndësishme është që ti e morë vesh se kush është edhe është drejtësia që do të bëjë tani. Po drejtësia tash. E di zoti prokuror, më të arritë mohabeti deri këtu nuk e kam prit. Nuk e di, jam e shokuar. Shkova dhe unë me i bank, i thash jam dojna. Shkove? Po s'mbesoj. Ja, nuk e di pse. Nuk ka rrita kuptoj pse. Shkove kështu si që e tipe dhe kostume si unë, mos si ka mundësi. Ka mundësi, thati ish dojna. O, i thashon, mirë, më thuaj që motor ke, të të them sa kredi ka marrë në emrin ta. Gjithsesi për te shakave është të tmeshme të mendosh që personi që ti ke më afër është pikërisht personi që po të mashtron. Por tani do të bëjmë një uftim, Flor. Marrim një kredi për burrëfime, dhe s'ka nevojë. Jo, jo, se ky është tu afër. Është mu në zemër të Shqipërisë, në Belshin e 85 liçeneve. 85 liçene, por ka vetëm një mret. Mret? Po, kryetari bashkisë Belshi, i cili me sa duket i ka vënë qëllim vetes dojna, që të bëj po aq shkelje, sa që ka dhe liçene. Me pak fjalë ka bërë balt me abuzimin e tenderave. Një lloj si ajo balta, e ke parasysh ato baltën që qëndron në fund të liçeneve. Ajo që ja bën kështu. Questions. A i ka fituar zgjellet në vitin 2000, 2003 dhe 2007, humbi në vitin 2011 dhe rimori Froni në vitin 2015. Në 2019 në fitoj pak kundërshtar, ndërsa u rizgjoll në zgjellet lokale të 2023, pra 6 mandate në krye të bashkisë. I vetmi person që e mund me statistika është Gëzim Topçiu, kryetari i bashkisë Maliqit, i cili fitoi mandatin e 7 në zgjellet e vitit që shkoi. Po cili është ky personazh kaq karizmatik për qytetin që drejton prej më shumë se 20 vitesh? Dhe të zotë e kërë bashkaksiani, Erando, Gabirangat. E kishim fjallin për kryetarin bashkis Bel, Sharif Tafani, i cilin në këto 2 dekada drejtimi duke si i ka ide të qarta se si të shke ligjet e shtetit pa uzbuluar. Ose të paktën, kështu ka menduar a i, sepse kontroli lartë i shtetit, në auditimin që ka bërë për bashkinë e Belçit, ka zbuluar 2 shkelje flagrante. Në raportin e këtij institucioni, shkruhet: "Me urdhër prokurimit të kryetarit të bashkisë Belç, Arif Tafani, është urdhëruar Komisioni Prokurimit për procedurat me vlera të vogla për marrjen me qira autovetur në funksion të administratës së bashkisë Belç me fond limit 8.071.200 lekë pa TVSH, me datë 14/10/2022, e shpallur fitues operatori ekonomik BB me vlerë 5.420.000 lekë pa TVSH." Një shifër për rreth 5.5 milion lekë të vjetra përmes një procedure jo eficiente, jo efektive dhe pa ekonomicitet, pasi janë shpenzime të shtuara për institucionin marrë një makine me qira për nevojët e administratës. Kështu thot grupi auditimit, por në realitet, kjo ndoshta është pjesa më e parëndësishme, sepse nga verifikimi i dokumentacionit të subjektit, shihet se kontrolli teknik i mjetit të marrë me qira e shkryer me datë 12/8/2019 dhe me një afat, një vjeçar. Pra, mjeti nuk e ka dokumentacionin e vlefshëm dhe brenda afateve të lejuara, pasi kontrata është firmosur me datë 14/10/2022. Shkurtë e qartë, kanë hapur një tender nga e cili ka dalë fituesi një kompani që u ka ofruar një makinë pa letra. Por është vetëm gabim njerëzor? Edhe mund ta konsiderojmë të tillë, sepse pas verifikimeve të KLSH, zyrtarët e bashkisë kanë reaguar dhe kanë bërë dokumentacionin e nevojshëm, i kanë paguar detyrimet e prapambetura, taksat dhe letrat. Por e theksojmë, vetëm pasi u zbuluan. Nëse shkelja radhës është edhe më flagrante. Me urdhër prokurimit të kryetarit Arif Tafani, është urdhëruar Komisioni Prokurimit për të nisur procedurën me objekt marrje me qira mjete për sistemimin, asfaltimin e rrugëve të fshatit Idrizë dhe fshatit Hardhi, me fond limit 7.399.000 lekë pa TVSH.
Fituese shpallur operatori ekonomik HB Group Construction SHPK me vlerë 7.112.000 lek, ndërsa fatura e prerë për shërbimin e dhënë është 8.523.98 lek me TVSH, ose për ta kuptuar më mirë, le të themi 8.540.000 lek të vjetra, në duke një prokurim normal nga Bashkia Belçit. Pra auditimi kontrollit të lartë të shtetit ka tjetër mendim, sepse pas verifikimit të fushës së veprimtarisë pas ekstraktit të ÇKB-s, grupi i auditimit konstatoi që subjekti HB Group Construction SHPK nuk ka objekt aktiviteti të tij. Dhënje me qira të mjeteve për sistemimin, asfaltimin e rrugëve, veprime këto në kundërshtim me ligjin. Pra, Bashkia Belçit ka marrë mjete me qira tek një operator ekonomik që nuk ka të drejtën ligjore që ta bëjë diçka të tillë. Është një lloj sigur ne piranjat të kapim një tender bashkie për rikonstruksion rrugë, ose më mirë akoma, për mbjellje pemësh në pyllin orbital të Tiranës. Por cili është objekti veprimtarisë së kompanisë fituese të tenderit? Për ta shpjeguar këtë, mund të na duhen disa minuta të mira, kjo sepse lista punëve të HB Group Construction SHPK është kilometrike, prandaj do t'i bijem shkurt. Ndërtime, punime dheu, sistemime taracime të rrenësh, prëllim materiali nertësh, rër, gur, mërmer, bloqe, betoni. Shërbime dhe mbirmbajtje të varrezave publike dhe atyre të dëshmorëve, shërbime pastrimi, shërbime recepcioni, prëllim dhe tregtimi farave dhe fidanëve. Dyert të blinduara, blerje materiale helikopteri, Auditimi kontrollit të lartë të shtetit për këtë shkelje ka qenë mjaft i qartë, por nuk duket aq i qartë kryetari Arif Safani. Në lidhje me dy shkelje që ka konstatuar kontrolli i lartë i shtetit në saktë. Lidhet me makinë me qira, e cila është marrë në vitin 2019 dhe ka qenë pa letra, një tenderim i cili nuk dihet se si është bërë nga ana juaj, e keni një përgjigje në lidhje me diçka të tillë? S'është as pak e vërtetë. Unë shkoni të kontrolloni dokumentet, nuk është e vërtetë. Dokumentat që kemi kontrolluar, është bërë me dije që me 12 gusht 2020 për makina nuk ka pasur letra. Si është e mundur që është bërë një prokurim i tillë me një vlerë prej 5 milion lekësh? Se nuk merret kryetari i bashkisë me verifikime, as me prokurime dhe as me procedura. Shkoni dhe verifikoni dokumentat në bashki. Është firma juaj, ka qenë një prokurim me firmën tuaj. Edhe një herë tjetër, janë specialistët që bëjnë prokurimet dhe kontrollojnë dokumentacionin. Nuk merret kryetari i bashkisë. Po lidhje me një tjetër çera në sa i përket mjeteve të tonazhit larta për asfaltimin e rrugës si driza e Hordhi me 7 milion lekë. Janë marrë makina me çera të një kompani e cila nuk ka pasur aktivitet për të pasur makina me çera. Si është mundur? Kush e thot këtë? Kontrolli i lartë i shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit jo neve. Nuk është fare e vërtetë, është bërë. Nuk është e vërtetë, është bërë shkelje. Thoni ju. Jo, kontrolli i lartë i shtetit. Thoni ju. Po janë me dokumentacione me gjitha. Operatori HBGC SHPK. Po s'njoh fare operator. Po pse s'njoh operator? Kryetari i bashkisë duket se as shkelet nga kontrolli i lartë i shtetit nuk e njeh dhe shumë i qetë dhe i bindur se nuk ka shkelur ligjin. Megjithatë, dokumentat tregojnë krejtësisht të kundërtën. Si gjithmonë, drejtuesi nuk kanë asnjë DNI, sidomos për shkeljet që bën. Por nëse janë kashtë pa informuar, ose nëse u han darda pas kurrizit të tyre, po përpiqemi ta besojmë këtë, a meritojnë të jenë krye, madje të plakën ato karrige të shtetit? Këtë javë, një makinë me emigrant klandestin u përmbys në Kolcyr. Disa thonë që ishin nga Pakistani, disa të tjerë nga Kurdistani, nga Tunizia, mund të kishin qenë fare mirë edhe nga Siria. Ndoshta gratë, motrat, vëllezrit e tyre presin një telefonat nga ata për të thënë që kanë arritur në destinacion. Kanë shkuar në Gjermani, kanë shkuar në Itali, për ku ata ishin nisur. Ndoshta ata nuk e kanë marrë vesh ende se fatkeqësisht këta 7 emigrant klandestin kanë humbur jetën në vendin tonë. Është i shumë numri emigrantëve të cilët kalojnë nëpërmes Shqipërisë së panjohur tranzit për të shkuar në vendet e Bashkimit Evropian. Ata janë vetëm me rrobat e trupit dhe paratë që u paguajnë sekserve. Por rasti Kolcyrës nuk është as i pari dhe as i fundit, kur udhëtimi i tyre i shpresës ndalet në mënyrë tragjike në Shqipëri. Ne jemi një popull emigrantësh, përpara 15, 20 apo 30 vitesh ishim ne që emigronim. Ishin shqiptarët të cilët linin jetën në kufi me Greqinë, në det drejt Italisë apo në kamion frigorifer drejt Anglisë. Sot jemi ne ata që i trafikojmë. Jemi ne sekserët, jemi ne shoferët e makinave që i çojmë drejt vdekjes. Të verbuar përpara, kemi harruar se nga vim. Ne jemi një popull emigrantësh
dhe pasi trafikuam për vite me radhë njëri tjetrin, tashmë kemi filluar të trafikojmë kombet e tjera që vinë nga botë pas të razuara sa një dikur. Në eksodin e madh të viteve 90, mira shqiptarë kishin kapërcyer detin me një anije sheqeri në kërkim të ëndrës, njësoj si 7 pakistanezë të kulturës, u mbyllën në një kamp të improvisuar në një stadium në Bari. Ata që kanë qenë të pranishëm atje e mbajnë mend shumë mirë se çfarë kanë përjetuar. Çfarë do të thotë të të mbajnë tuf në një kafaz e të të hedhin bukën e ujit nga lart me helikopter. Sot Shqipëria pas 30 ca vitesh është ofruar të ndërtojnë në Shëngjin të njëjtën gjë që u ka bërë shqiptarëve para 33 vitesh. Për të gjithë emigrantët që do nisën nga Afrika në kërkim të ëndrrës europiane, njësoj si ne para 30 vitesh. Shqipëria nuk ka asnjë strukturë e asnjë kapacitet për ta menaxhuar këtë në mënyrë serioze, në mënyrë njerëzore, në mënyrë dinjitoze, duke trajtuar ashtu siç duhet jetën e çdo njeriu. Prandaj nuk habitemi shumë kur dëgjojmë lajme dhe tragjedi të tilla, njerëzish të panjohur që vijnë nga popujt të vuajtur e që kanë të njëjtën ëndër që kemi patur ne dikur. Ne jemi një popull që ka harruar prej nga vjen dhe fatkeqësisht kur ti harron se nga vjen, nuk e di as ku do të shkosh. Po pëlqen shumë këtë moment i pasarelës tonë. Po, e kemi një pasarela. Kjo, moda syth 2024. Kemi mbritur dojna në momentin, një moment që unë do të quaj dojna tëke, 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 tëke. Tani unë bëj për këthyesen për publikun. Po. Momenti tëke, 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 në fakt është këndi ekspertve. Po, atë të thesh do më pra, tëke, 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 tëke. Ne intervistojmë për një problem caktuar dhe ata e analizojnë nga fillimi, deri në fund, tëke, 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 tëke. Në fakt ne ju jemi drejtuar disa herë ekspertve për çështje të rëndësishme si çështë cilësia ujit, cilësia ajrit, cilësia ushqimeve. Këtë herë do të flasim për një gjë gjithashtu shumë të rëndësishme. Televizioni. Dikur televizioni ishte i vetmi vend ku dilnin njerëzit më të talentuar, njerëzit më të zhvilluar, njerëzit më të vyer të shoqërisë. Kurse sot s'po ngel kazon e qen e moce pa dal televizion, duke bërë një lloj skandali me ti e kazani i parë. Jo, jo, i kera gabim, provojë më vonë. Është këtyrë me programe boshe, me degradime, me skandalin, të jemë ripërtypje retorikash dhe personajës që të të thëmë që ka dalë boja. Ajo që ti përshkrove është ajo që quhet ndryshe si Trash TV, ose e përkëtyrë në Shqipë, televizioni mbeturin. Ndjeki material në përgatitur pikërisht mbi këtë fenomen dhe si ndikon në shoqërinë shqiptare. Tike, toke, tike, toke, tike, toke, tike, toke, tike, toke, tike, toke, tike, sa shpesh ju ka qelluar që në shtëpi, me kolegët, apo me miqt, të ankoheni për cilësinë e një programi, të një kanali, apo dhe të nivelit të televizionit shqiptar në përgjithësi. Megjithatë, shumica prej nesh në darkë gjë e parë që bëjmë sapo hym në shtëpi është të marrim telekomandën dhe të ulemi përpara ekranit. E shohim non-stop dhe të nesërmen prap ankohemi. A ka arritur televizioni shqiptar në nivelin që jashtë i quajnë Trash TV? Apo e thënë ndryshe, televizioni mbeturin. Si do ta përshkruani televizionin shqiptar me një fjalë? Çorb. Një kaos i bukur, do thoja. Pushteti më i rëndësishëm në fushën e medias. Është përdorur mjaftueshëm për të arritur shumë pushtete. Një pushtet që e ka mbritur në shumë pushtete. Ka gjëra që unë do t'i përmirësoja, ka dhe gjëra plot që mua më pëlqejnë. Nuk jemi në nivelin ku duhet të ishte media në raport me lirinë, të vërtetën, atë që transmeton përballë interesave të publikut. Televizionet e kanë shumë të vështirë të arrijnë standardin e dur. Nëse do flisim me dur. Është reflektim i standardeve që ne kemi në tërësi. Televizioni shqiptar ka të njëjtin standard që ka politika shqiptare, votuesi shqiptar, mentaliteti i masës së madhe të publikut shqiptar, bashkojnë dorë me dorë. Ka ecur përpara. Le ta quajmë një kaos të lezetshëm. Nëse ne i japim modele ku konkurenca më e madhe është se kush do martohet me kë, kush fiton më shumë sukses duke ndetur pa bërë asgjë, nuk e mendoj që do t'i shkonte standardit mediatik. Kjo e kompromenton standardit. Media në luftën e saj për të kapur klikime, shpesh anashkalon standardin e personalizmit, etikën. Si mendon që kemi arritur në këtë gjendje?
arsyeja kryesore është bjerrja e trurit. Njerëzit më të mirë Shqipërisë ikin, ata që janë më të shkolluarit, më të formuarit, ata që mund të kenë pretendime më të mëdha. Ka shumë pak njerëz me talent televizion sot. Nuk promovojnë njerëzit e duhur, modelin e duhur për shoqërinë. Pronarët kërkojnë zgjidhje të lira, nganjëherë bëjnë dhe punësime të lira, sepse nuk kuptojnë që duhen harxhuar para për të pasur një produkt cilësor, pra duhen thirrur njerëz se cilët kushtojnë. Ka televizione që ruajnë një lloj standardi, kanë emisione shumë të mira, ashtu siç ka televizione që kanë emisionet e mira, po kanë edhe një lloj niveli, po them pak më të ulët, po që ndonjëherë ti do e bësh një kompromis. Ata që mund të kenë 20 apo më shumë vjet që punojnë në televizion, po të krahasojnë kur kanë filluar punë dikur me cilësinë e sotme nga tekniku dhe gazetarët dhe moderatorët, do mund të flasin për një disnivel të jashtëzakonshëm në rënje. Është publiku ai që e do këtë lloj kontenti, po them. Bëjnë intervista me personazhe që mund të jetë personazhe të TikTokut, personazhe që shajnë, që nuk pëlqejnë, dhe është intervistat më të klikuar. Ata bëjnë dy orë program player me shpresën që do kenë 3-4 momente sherrësh që ti marrin dhe ti promovojnë në rrjetet sociale. Dhe të kenë shumë klikime sepse kështu e masin. Mediat kanë gazetar profesionist, mediat duhet dinë të vënë vijën e kuqe dhe të ndajnë rrjetin social nga media profesioniste. Kjo gjë për fat keq nuk po ndodh. Kur dëgjoj disa programe që janë shumë trash, po ta përkthim shi programe player nga ana cilësore, unë dëgjoj drejtues apo njerëz në nivel të lartë drejtues në televizion që thon publiku këtë do. Dhe nuk është se nuk kanë të drejtë. Publiku atë do. Funditës unë them që është publiku ai që zgjedh dhe publiku zgjedh të shohi ato gjëra që pëlqen. Më vjen keq kur media shpeshherë thon duhet të bëjmë të gjë sepse këtë kërkojnë njerëzit. Ky është niveli. Ne do duhet të rrisim standardin e publikut. Jo publiku të rrisë standardin ose të mund të përcaktojë standardin mediatik. Shtresa e mesme që në përgjithësi kanë pretendime, kanë kërkesa nga televizioni, nga shoqëria, nga vota, nga politika, nga çdo gjë. Është kaq e vogël saqë nuk ka fuqi të kërkojë ose kërkojnë ata duan diçka ndryshe, ankohen. Por zëri i tyre ndërmjet tyre dy shtresave të tjera të ignorancës është i vogël. Mendoj se çdo televizion në Shqipëri i ka të gjitha llojet e programeve brenda. Pra kanë programacione të pasura, kanë dhe emisione që flasin për artin, për kulturën, për sportin. Ka dhe emisione të tjera që janë, po them, reality, me intervista, pak me skandale brenda. Çfarë shikohet më shumë? Këta të dytët. I heqim dot nga tregu? Jo. Është detyra e medias që të jetë më përgjegjshme, të rris nivelin e asaj që prodhon dhe në një farë mënyrë të ndikojë tek shija e publikut, tek formimi, edukimi, duke prodhuar dhe shpërndar produkte më të mira. Mosarritja e standardit vjen si pasojë edhe e profesionalizmit të gazetarëve dhe të çdo lloj profesionisti ose kompetenti që duhet të jetë brenda medias. Televizioni është media dhe nuk duhet të bjerë në nivelin e publikut që kërkon këtë lloj produkti. Ditën që ne kemi vendosur të shkojmë në standardet e publikut dhe jo të mund të edukojmë publikun, kjo është dita që media ka dështuar. Ankesa ka shumë, pyetja është kush e ka fajin? Si kemi arritur deri këtu? E kanë fajin ata që i bëjnë këto programe, apo ata që i financojnë? Apo përgjegjësinë duhet ta mbajë një institucion që ekskluzivisht monitoron televizionet? Cili është roli i producentëve për promovimin e trash TV-së? Njëri mund të bëjë 3 role njëkohësisht. Do ishte shumë mirë që të kishim producent në kuptimin klasik evropian producentit, që është njeriu që është mbi moderatorin. Përveç se nëse ka një përvojë shumë të madhe televizive, moderatori nuk mund të jetë producent i programit dhe jo autori i programit. Trash TV-ja ka ekzistuar dhe do ekzistojë gjithmonë, nuk e kemi shpikur ne. Producentët do investojnë tek gjëja që ka më shumë klikime dhe më shumë shikueshmëri. Ky trendi është një ortek që tashmë është duke u rrokullisur në mënyrë të fuqishme dhe gjithkush nuk po bën përpjekje se çfarë mund të bëjë për t'u kundërvën, por po bën përpjekje se si ti bashkohet. Producentët duhet mendojnë për të prodhuar një produkt televiziv dhe jo të punojnë për Instagram dhe për klipet e shkurtra që nxjerrin. Mendojnë gjithë nga ky program çfarë do nxjerrun që të bëhet meme në Instagram. Më shumë se sa producenti, media udhëhiqet nga zyrat e marketingut. Arsyeja pse jemi në Trash TV është sepse shumë pak interesohen për çfarë prodhojnë në televizion. A mendon se ndikojnë sponsorat në rritjen e këtij trendi? Patjetër, nëse mua më vin sponsorat dhe më thonë unë do investoj në këtë lloj formati, kundita se do paguhen rrogat e atyre gazetarëve, kameramanëve, operatorëve. Ku ka gazetar dhe kur ka profesionist të cilët trajtojnë emisionet e tyre, edhe si ky juaj, kushdo qoftë, emisione që kanë një lloj standardi dhe kërkojnë të mund të sjellin një risi që i jep frymëzim shoqërisë dhe ka këtë mesazh kaq të fortë, nuk mendoj që ata që do ofroheshin si sponsor do jenë sponsor të një niveli tjetër. Televizioni funditës është biznes dhe nëse mua X personazh apo X format më shet,
sepse publiku këtë do, atëherë patjetër që unë do t'i jap atë që do, edhe nëse ndonjëherë bie ndesh me disa parime apo me këtë konceptin e edukimit. Sponsorat padyshim që shkojnë tek produkti më i shitshëm. Televizioni është njësoj si ajo kompania që prodhon produkte dhe i shet. Në krye është publiku, sepse sponsorat shkojnë aty ku ka më shumë klikime dhe më shumë shikueshmërinë. Kush e jep shikueshmërinë e një publiku. Unë nuk mendoj që është përgjegjësia e atij që reklamon në këtë hapësirë mediatike, sepse ai do shikojë kush është hapësira më e ndjekur. Kemi dy lloj sponsorash. Jan sponsorat të cilët çojnë para jo sepse një produkt ka vlerë, por çojnë për arsye politike, për arsye mirësish, njohin njeriu që vjen dua kërkon para sepse duan ta kenë mirë me një televizion. Janë sponsorat e tjerë të cilët kërkojnë vizibilitet, të vërtetë, të cilët nuk kanë mundësi ta masin audiencës, se shkojnë me bazë klikimesh. Pra, unë besoj që ata ecin qorrazi në mënyrën se si hedhin sponsorizimet e tyre, sepse një nga problemet që ne nuk dimë se çfarë ndodh në Shqipëri, çfarë cilësi e kanë produktet, është që këtu nuk ka një matje audiencë. Cili mendon se është roli i Jamës dhe i rregullatorëve të tjerë për sa i përket këtyre formateve? Kam vërtet e mia, është një gjë që televizioni drejtuesit marrin përsipër riskun që të transmetojnë skena që nuk duhet transmetohen paktën në një orar të caktuar, dhe është edhe gjë që organet kompetente që janë mbikëqyrës dhe që duhet shohin dhe që duhet të gjobisin mos marrin asnjë mas. Mund të ketë krijuar precedentin që saherë që ndodh diçka në media që kërcet shumë, ata të mund të penalizojnë vetë emisionin apo të vënë gjoba të caktuar, por kjo nuk mjafton. Ajo që do duhet të ekzistojë është parandalimi. Ama sa do dëshirë të mirë ketë, unë nuk besoj që arrin dot të japi zgjidhje, aq më pak të japi drejtim problematikave të cilësisë televizive, sepse ndoshta nuk është shumë në kompetencën e tyre për ta bërë këtë gjë. Ama është një institucion i cili e ka të përcaktuar me ligj fokusin e vet, duhet të ruaj respektimin e ligjit nga mediat. Pavarësisht kritikave, ne jemi përsërisit të droguar pas televizionit. Shumë familje kanë më shumë se një televizor. Nuk janë të pakt as ata që kanë edhe në dhomë të gjumit. Sa orë në ditë shpenzon Aulona duke parë televizion? Zero! 3-4 orë në muaj, maksimumi. Do shta dhe pak. Shpenzoj më pak nga që kam shpenzuar pak vite më parë. Të pa tjetër që shoh, me gjitha të një mesatare jo më shumë se sa një orë. Lajme të shoh regullisht. Kryesisht programe që lidhen me debatin politik dhe jo vetëm. Na duhet i lëmë fëmijët të shojnë televizion? Është detyra prindit që të vendosë çfarë duhet shikojë fëmia, sidomos për reality show të ndryshëm. Duke qenë se media është një magazin e madh ku shitet gjithçka, familjet do duhet të dinë që çfarë produktesh të lejojnë fëmijët të shikojnë dhe çfarë jo. Është përgjegjësia jote dhe si prindi duhet ta kuptosh që një fëmijë në orën 9 duhet të jetë në gjumë. Rregulli i artit të televizionit klasik ka qenë 70-20-10. Pra, 70% argëtim, 20% informim dhe 10% edukim. Në kohërat e vëmendjes sa fat shkurtër dhe rrjeteve sociale, ky rregull duket se nuk funksionon më. Çfarë duhet bërë? Çfarë strategjisht mendon se duhet të ndiqen për të bërë ballë këtij trendi? Trendet nganjëherë janë si puna e ortekut. Ecin, mbledhin më shumë borë dhe shndrohen në një val shkatërruese, saqë është e pamundur që dikush dalë të vërë gjoksin dhe ta pengojë. Udhëhiqet nga interesat ekonomike. Lufta për audiencë sot përcakton gjithçka. Audienca nuk është audiencë klikimesh në YouTube, ku ti hedh një klip ku dy veta shajnë njëri tjetrin, edhe ai klip ka shumë klikime. Audienca vërtet është ata që ndjekin programin nga fillimi në fund. Media po bivendoset deri diku me standardin e rrjeteve sociale. Në rrjetet sociale shpërndahet gjithçka, por mediat ndryshe nga rrjetet sociale janë institucione. Si mendon se edukohet audienca? Është një punë shumë e vështirë. Standardi i durë është që ta përdorësh këtë pushtet që media ka, ta kthesh në një platformë vetëm edukimi. Por kjo është e pamundur. Kërkon një shoqëri të përgjegjshme, kërkon një shtet që të ketë struktura të ndihmojnë të lehtësojnë edukimin e audiencës, pra një shtet i cili parat nuk i hedh për të blerë PR dhe favore me televizionet, por ministri të cilat parat i hedhin për produkte që vërtet i blejnë audiencës, jo produkte për të blerë miqësinë e televizioneve që ta kanë PR-in të lehtë. Nëse ne nuk informojmë në mënyrën e duhur, realisht për çfarë ndodh, atëherë kemi filluar të bëjmë keq punën tonë. Televizioni nuk e ka për detyrë që të edukojë. Shumë nga televizionet shqiptare kanë dhe programe të tilla, pse nuk i shikon publiku. Këtë përgjigje duhet ta japin vetë ata që kanë kohë nga mëngjesi në darkë, thonë që çfarë këto emisione, çfarë këto emisione, çfarë këto emisione dhe pikërisht ato emisione shikojnë. Emisione të ndryshme që transmetohen duhet të kenë një gjuhë komunikimi me publikun që të jetë e paracaktuar. Do një strategji kombëtare ku televizioni duhet të kenë një rol shumë të madh. Media duhet të marrë përsipër përgjegjësinë e vet dhe rolin që ka në shoqëri, sepse nuk është thjesht një argëtues i publikut, por media është pushtet. Po i lam në mëshirën e tregut, media do shkojë tek produkti plan.
vlerë, sepse për momentin ajo është i vetmi produkt që me sa duket në sytë e shumë vetë prodhon audiencë dhe prodhon para. Pra duhet ndryshuar ky model biznesi i tyre në mënyrë që mediat të mund të ketë standard më të lartë që ofron publikut. Publiku nuk merret dot të futet në një shkollë dhe të shpjegohet aty këtë rasa ze se çfarë duhet ndjeki dhe çfarë nuk duhet të ndjeki. Kjo nuk do të thotë që edhe kuzhina duhet të prodhojë një produkt të prishur me që publiku e pëlqen këtë produktin e prishur. Ka shpresë televizioni shqiptar. Ata 60.000, 100.000 njerëz që ikin çdo vit nga Shqipëria e japin shumë qartë përgjigjen që shoqëria shqiptare përfshirë televizionin brenda, nuk të jep shumë shpresë për përmirësim. Unë nuk jam kaq pesimiste, televizionet shqiptare bëjnë një punë shumë të mirë, nuk është e thjeshtë, është një luftë shpeshherë përmbietesë. Unë jam përgjithsisht kritik ndaj vetë ne njerëzve të mediave, por kjo nuk do të thotë që kemi prekur fundin. Kriticizmi nuk ka të bëjë me pesimizmin dhe nuk ka të bëjë me faktin që gjërat janë shkatëruar. Nëse televizionet shqiptare nuk do blieshin dhe nuk do komprometoheshin nga pushtetet të tjera, shpresa është e madhe. Po nëse televizionet shqiptare do vazhdojnë të shiten me kampe, shpresa është gjithmonë, po shumë e vogël. Nuk dua që të jemi fatalistë dhe të hedhim poshtë gjithë punën që bëhet nëpër televizione, siç është emisioni juaj si Shpiranja, që është për mendimin tim një ndër emisionet investigative më të mirë dhe më cilësor në treg, që ndisni kauza shumë të rëndësishme, ashtu siç ka intervista dhe emisione shumë të bukura, ashtu siç ka shows, ka vend për të gjitha. Që të përmirësohet televizioni duhet një hop cilësor i shoqërisë, i votuesit, i politikës. Se ne kemi gazetar shumë mirë, kemi njerëz që kanë frymëzime, ideale, ide duan të krijojnë gjëra të mira dhe të sjellin risi në media dhe vinë me një frymë dhe me një entuziazëm që u pritet shumë shpejt në mes për shkak të këtyre lloj kompromisesh. U përpoqëm të gjejmë një përgjigje për cilësinë problematike të ekraneve shqiptare dhe në fund as ne nuk e dim nëse duhet jemi optimist apo pesimist për të ardhmen. Gjithsesi, nga sa dëgjuam një gjë është e qartë. Forca për të ndryshuar diçka duhet të vijë nga poshtë. Nëse duam një televizion më cilësor, duhet të kemi në vetë një dëshirë për diçka më cilësore, dhe këtë duhet ta kërkojmë me zë. Pastaj, gazetarët, pronarët, producentët, sponsorët do detyrohen të na ndjekin, që të mos na akuzojnë se kemi televizionin që meritojmë. Të gjithë fansat e Harry Potter tani vëmendje. Sepse do të hym në botën e magjisë dhe do të flasim konkretisht për lëngun e dashurisë. Oh, dhe si çdo gjë magjike, apostolike, tragjike, më the ike, kimi të fala nga shoqarike, mund të gjesh çdo gjë në TikTok me dy klikime. Ah, doktoreshi Mona. Faleminderit që ekziston. Doktoreshi Mona po çmon të gjitha gratë e TikTokut, sepse i ka dhënë një ilaç që bën burrat të dashurojnë me to. Dhe me një çmim super ofertë nxitoni dashurmiq vetëm 100 euro. Heq edhe mykun e thojve. Me 1000 euro? Po. I bën gjithë burrat e pallatit për vete, pasaj i vëgishtin këdo. O Lali, me 1000 euro gjithë burrat e hastirit. Na monati, po pse i bëre kaq lirë këtë? Po periferi zeza edhe tani. Miqëra Allafi dojna kjo është mes nesh. Çka ke bërë? I dhashi që nga ky lëng jo. Kelit. Jo. Po sa shumë i rrept. Jo, kelit. Po e ke pasur i rrept. Ti je martuar, mos si e bëre këtë. Po ta provoj. Keli, Floro, ta unë kësha zemrën. I pas ka ndryshu dhe zëri. E ke te pruj qik më duket. Do një prap nga kjo lëngu dhe i qik shu si... si... Ajde, Flori, po. Busë më sura, po. Direkt. Nja to kaq. Busë! Jem ja me ekë të të. Me sërum, me sërum. Ndjekim doktore Shimonën. Historitë me mashtrime janë bërë gjithnjë më të shpeshta në minutazhin e piranjave. Dikush që hiqet si magjistar, dikush si bamirës, apo një tjetër që hiqet si hoxh, që heq xhindet. Ma huwa shifa fil ardi wa mas. Të gjithë me një qëllim të vetëm, të zhvasin ata që ju besojnë dhe kërkojnë ndihmën e tyre. Por rasti për të cilin do të flasim sonte, i ka përcen kufit e absurdit dhe ka në qendër një personazh ekselent të mashtrimit, i cili përmes një lëngu cudibërës i detyron burrat të dashurojnë kaq shumë gratë e tyre saqë të mos shohin me sy asnjë femër tjetër në të gjithë globin. Dhe ky personazh me një numër të konsiderueshëm ndjekësish në TikTok është doktoresh Shimona, e cila ofron një gamë të gjerë shërbimesh
që nga zgjidhja e problemeve martesore, problemeve ekonomike dhe deri tek rikthimi me ish partnerët. Profili doktore Shimonës është i kuruar me detaje, që nga mesazhet, bazat muzikore, parashikimet e deri tek manuali se si të bëjmë magji. Por pika më e fortë e saj është lëngu magjik për 100 eurosh, një reklam virale në TikTok që është parë nga më shumë se 200 mijë njerëz, thuajse të gjithë shqiptar, të cilët duke se tregojnë interes të madh për produkte të tilla magjike. Por kush është doktore Shimona e lëngut misterioz dhe më e rëndësishmja? A funksionon vërtet ky produkt? Për këtë nisim kontaktin WhatsApp me numrin e publikuar, që për habin ton është me prefiks nigerian. Por kjo nuk duhet të na shqetësoj as pak. Së pari, ne Piranjat jemi shumë të hapur dhe luftojmë për barazinë e racave. Dhe së dyti, praktikat e magjive në Afrikë janë shumë të avancuara se sa në fshatrat e fjerit. Sa po nisim bisedën me doktoreshën e famshme, dallojmë nga dëshmërinë e saj për të na ndihmuar. Pasi ja kemi shprehur shqetësimin, ajo e gjen me njëherë formulën magjike për të cilën kemi nevojë. Nisur nga kërkesat e shumta që ka nga e gjithë Shqipëria, duket se doktoresha e magjive nuk ka shumë kohë për të humbur. Dhe ka të drejtë, imagjinoni pak, nëse do zgjatej kaq shumë me secilin klient, sa prej tyre do mbeteshin pa marrë lëngu magjik aq të kërkuar. Shqipja standarde e doktore Shimonës lë për të dëshiruar dhe Google Translate nga njëherë tregohet shumë i ngurtë për ballë e tjeson për të ditur më shumë për këtë shpëtimtare të çifteve. Për më tepër, që porcionet e lëngut magjik që ajo na dërgon në foto, duken qartë se janë marrë nga interneti. Dhe mbi të gjitha, janë koktele alkolike që maksimumi mund të sjellin në qejf partnerin. Por, si që tam, doktoresha s'ka shumë kohë dhe kërkon që me njëherë të mbyll pazari me ne. Emri që na dha, duket qartë që nuk është Imona e famshme, dhe aq më pak, një doktoresh. Prandaj insistojmë që të marrim vesh identitetin e vërtet të poseduesit të lëngjeve cudibërse, por edhe personi nga ana tjetër mundohet të rezistojë, ndërkohë që këmbgul vetëm në një pikë, atë të dërgimit të lekëve. Duke i hedhur një sy emrave që dërgonte për të marrë paratë e lëngut magjik, shohim se Imona nuk ishte emri doktoreshës ton, por një mbiemër nga më të përhapurit në Nigeri. Prandaj, për të bërë sa më të besueshëm dhe për të siguruar sa më shumë informacione për identitetin e vërtet të shpikses së këtij lëngu, ne i dërguam 500 euro. Në realitet, i nisëm asgjë më shumë se një Photoshop të punuar mirë. Nisur nga shuma e madhe që mendoj se i dërguam, personi i hapi me njëherë kartat dhe nga një doktoreshë nderuar që shpëtonte martesat, u kthye në këtë afrikan simpatik me emrin Endurance Imona, qytetar model, rezident në rrugën 52 OFF i Humo Dumu Edo State, shtet brenda Konfederatës së Nigerisë. Një biznes vërtet interesant i zhvilluar 5828 kilometra larg Tiranës. Me Google Translate dhe disa shishe lëngu me boj që fiksojnë shqiptarët e marrosur pas magjive. Ta mendoni që me ato para që u merë shqiptarve, bën një jetë luksi në Nigeri. Damn, you thought you got me. Wow. The NIS sent to you, the National Identity Card I sent to you, I saw it on the floor. Do you think I was saying, man, you're a fool? Good. Ne nuk do të mund ta kapim asnjëherë zotin Imona të rrugës i Humo Dumo. E vetmja gjë që mund të bëjmë është një thirrje për të gjithë shqiptarët. Mos bini pre mashtrimeve në rrjetet sociale që tashmë vijnë dhe nga Afrika e Largët me skema të mirë menduara. Nëse doni të dërgoni para në Afrikë, bëjeni për bamirësi dhe jo për doktoreshat magjike të rrjetit. Aman, të kërë
këngët, ha? Në arrënqetët, aty lëshemëtëm e të këngët. Tani është momenti, Flor. Po. Momenti që e kishim pritur ka gjatë. Tani është momenti të flasim me ju. Në rritë sociale. Paralel mërë. Ju ka shkuar në përgjigjem, jo se jo. Po, komentet që në lefdrojmë, ne nuk i lexojmë. Pse? Ja. Jo, më i lexojmë. Jo, nuk i lexojmë. Ai, me këtë të parin do i lexojmë ne tani. Hajde një. Po, do i lexojmë. Si është ky i pari? Atëre, Tereza Nelaj, 37-81, vazhdo me numrat, më shumë punoni ju se institucionet. Po, faleminderit Tereza, faleminderit shumë, kjo do të kryesh me gjithë stafin. Po, kush e merr rrogën? Po, rrogën e merr administrata dhe ata që vjedhin marrin dhe rrogë dhe ato të mirat e korrupsionit e me radhë. Gjithsesi, ne ndihemi mirë që bëjmë të punë që bëjmë. Mesazhi i dytë nga Ilir Ramaj, 89-61, është kodi i qenëllisit. Piranjat, një punë e shkëllqyër, sidomos me shantazhuesit. Dojna, redukto qeshir, se na të shmën dhe mërvajt. Ka të drejt, ka shumë të drejt, edhe unë jam shumë e mërzitur, Fjarë. Po të shabën të shi? Për pra se viktu në emision vetëm qesh, kësh fajot. Kësh fajot, edhe unë jam fajtor, po të shi nga sot e tutit du qash. Do më bësh qikë për qarë? Direkt. Jebi. Humë be fluturimi. Prap qeshme, prap qeshme. O, Ilir, nuk kam që të bëjla. Unë, t'i themi doktoresh Imonës, nga bëjnë një lëmë për qërë. Po pra, Imona, e janë ndim. Shkojmë të një tjetër koment tani. Afrim Qupi, gëllë një fënë, një bravo të madhe, zojë një. E ka për zojë në bërra. Brrra! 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 Ka të gjukon në meritonë kësë. Është i uiftot, brrrr, iftot ishte uj, po, falemderit. Po, mi kërë ka me ojë, bravo! Më duke se ka si një kolegu jonë, bravo! Mirush Shkala, tre pikë pyetje, agresiv? Është fjalë greke, ku është lashtësia shqiptare? Tani, lashtësia ka shumë të drejtë, një sekond, tani, ka të drejtë, duhet përdorim fjalën shqip, s'kemi se përdorim fjalë të huaja, po, mirë është mësosh atë shenja të piksimit në i herë. Po, Mirush. Ka pas lashtësi është një piksim? Ja, prandaj si ka vënë Mirush. Prandaj si ka vënë Mirush. Lashtësi ka pas që e piksim i fare. Mesazhi tjetër. Lexoj dojnë. Më ku më bjen mua këto? Ku të bjen ti, po pikërish. Për parim vataj, ky emision duhet të mbyllet. O, duhet të mbyllet me gjithë piranja. E polavra. Polavra? Shkuet palavra. Në asnjë vend të botës nuk e nxjerr kush live ato të cilët mund të jenë dhunues. Apo jo, këto e vendos drejtësia e jo gazetar pa familje e pa karakter si puna juaj. Tani pse gazetar pa familje, se mirë të tjerat po. Unë se di ku punon patronazhist ky, po që me sa duhet pas ka konflikt interesi, sepse nuk do që ne të bëjmë punën tonë ashtu siç duhet. Nuk e di po përparimi ka bërë pas parti mbrapa. Po, ke bër prapa. Ti bërë shumë prapa për parim. Gjithse si që se ke ankesa, na e qëmë letra, ajde këtu në takon eve, se si fjellim i lume. Ose a i lëngu i monës, po. Lëngu dashuris, të bënd të shohë zgjërat e bukra. Mesazhi tjetër, Sokol Myrtollari. A, 0-0-3-10-69-25-18-19-62. WhatsApp. WhatsApp, e marim? Se duke nuk ishte 2V. E marim? E marim. E marim? E kam seriosisht. Po e marim. E bëjmë? E marim, si që jemi në? Po merë telefonin? A u ju? Po. E marim Sokolin. Uroj që Sokolit ketë lënë një numër të sakt, Flor. Po që do i thuash njërë, që do i themi? Po ta marim njëherë. Po ta provojmë njërë. 0-0-3-10-69. E marim më? Sa shpit? Hape, Berati. Alo, përshëndetje? Po, si bini me telefoni dhe përshëndetje, për të përshëndetje. Vetë shkru, vetë... Tani, Sokol, e ke lënë numrin, të morëm, edhe jo, kjo përgjigje nuk pranohet, jo. Fshjeni si mësash. Provoj prapë. Dhurata ju katë visë, e? Provoj prapë. Ta marim dhe jërë. Provoj dhe njerë. Alo, përshëndetje, ju marim nga piranjat. Ja, iku një burë. Sokoli sot është zgjuar dhe ka zgjedhur dhunën.
So cool, so cool. Gjithsesi, mos lini numrat e tyre, të bëjmë një thirrje serioze, ose jemi dhe njerëz me integritet dhe serioz. Ju lutem, mos lini numrat e celularit në përvende publike, sepse ashtu siç e morëm dhe ne, e marrin dhe të tjerët. Po, mos doshta sokolit i kanë thënë, shkruaj numrin aty, shkreti nuk e ka ditë. Kalojmë, ndrojmë faqe. Tani do të shkojmë te një faqe tjetër, një faqe ku qeshet shumë, një faqe ku kemi ato viktimat tona të preferuara që janë konkurentët e Big Brother VIP Edition dhe viktima e radhës është Fatjon Kuqari. Në Piranha Show ne trajtojmë të merre nga të gjitha llojet, duke filluar nga pedofilët, manjakët, shantazhistët e TikTokut edhe deri tek varrezën Mural Tufinës, por asnjë nuk krahasohet me horrorin që tërkiti në derë Fatjonit. Tatime. Na na mba u mba. Kjo kamera është e bukur, por... Na se ra tërmet na. Kjo kamera është e bukur edhe për ata që nuk e din se kush është Fatjon Kuqari, sepse me siguri din se kush janë tatimet. Kjo është e sigurt. Tatime. Unë po provoj dhe jemi me Sokoli, mos punon ke tatime Sokoli. Bëj një thuaj tatimet. A, punon ke tatime, pa ne, pa ne. Okej. Mendove që nuk do të kapnim dot, ë? Për çfarë? Për çfarë? Po jo, të lutem mos ik, Fatjon. Ky i ri që po ikën nxitim thi, i bezdisur dhe pa e kthyer as kokën pas, është Fatjon Kuqari, personazhi simpatik i Big Brother VIP 3, ndërsa këta që e ndjekin, kuptohet, jemi ne. Por çfarë ka bërë kësaj radhe 30 vjeçari fjerak, i cili me debatet e tij në reality show ka shtuar radhët e fansave dhe hatersave njëkohësisht? Për ta mësuar të vërtetën, na duhet ta nisim nga fillimi. Me këtë Fatjon Kuqari, në një fështi. E kam mikë. Kisha ide me i baj kamë të shetë. Një personar që reagon, impulsiv. Pikë të dobët, ka një dyqan të auto brand, ka investim go gjatë marë dhe të, edhe e kujdeset gjithë kohës. A kemi në një lidhje, apo ta organizojmë ne gjithë bashkë këtu? Unë me dhe të organizojmë gjithë në edukeshen që Fatjon që shumë i lidhur dhe me njerëzi që punojnë për atë, nuk besoj që do bashkëpunoj njëri me ne. Provoj njëherë ta marrësh telefon? Ja, po të marrë. Edhe po që është le takimi për nesër. Doja të pyesja, je në Tiranë se doja të kaloj një gjurë nga dyqani të takoja i qik? Ne, thë, po ashtu, po të bëj një telefon edhe shifemi andej. Do shifemi mirë nëjse. Për të vënë në zbatim planin ton, do të na duhet ndihma e dy personazheve, të cilët nuk do t'ju a rekomandonim as pak t'i mbani t'afër. Nuk jam i prirur të vendos një shpinë për një violin që unë nuk e di nga është prodhua e violina. Dërsa violinën që unë kam, unë e di prodhimin nga vjen dhe unë e di çmimin që ka. Qëfarë të është jo? Unë kam amerikane, elektrike. Më të mirën që ekziston në tregun e botës, Zeta. Ku e ke tjetë? Pse? Por nëse, se i radhe ata janë bërë persona më serios, duke marë rolin e dy inspektorve të një strukture misterioze që vjel taksa në për dyqanet e Tiranës. Dhe ku më mirë se sa në butikun Toto Brand të Fatjon Kuqarit në një nga zonat më të kuotuara të kryeqytetit. Kështu, në një ditë të vrentur të 26 marsit 2024, dy mashtruesit, të cilët para një jave deshën të shesin Ervin Gonxhit një violin të vjedhur, sot hiqen si inspektor të kontrollit të etiketave, faturave dhe cilësisë së mallit kësaj strukture me emrin më idiot të mundshëm. Ata ndalin hapin në dyqanin e rrobave firmato të Kuqarit, ku priten nga shitësia. Mirë ditë, si kaloj. E një mirë. Kënë orë me inspektuar këtë dyqan për mallin, për pagesat, për faturat. Po më doni se të flas në rrugë. Po patjetër pranoj, na thirr pranoj. Patjetër. Kush është pranoi? Patjetër Kuqari. Patjetër kush? Kuqari. Kuqari, dakor. Sipas skenarit, dy mjeshtra tan fillimisht shtiren sikur nuk e kanë idenë se me kë kanë të bëjnë. Ata kanë vetëm një qëllim, të sjellin sa më shpejt ish yllin e përputhen në dyqanin e tij, në të cilin tashmë janë ata që komandojnë. A vonohet shumë pronari? Ja, po vjen. Ka shumë rëndësi kanë nga kontrolli i tyre, vëna. Po ja. Më ka bën nuk kam të ndonjë. Okej. Faleminderit, pasi bëni. Ti vlerë si i mori me faturën me tonë, Ja, po kam. Po, në rregull, në rregull.
Në rregull, jo, jo. Ndërsa këta dy talente të investigimit mundohen të zbulojnë diçka nga vajza, në hyrje shfaqet ai, Fatjon Kuqari, objektivi i vërtetë i tyre. Këtë djalë është? Po. Si je? Mirëdita. Si kalon? Si e kalon ti? Skemi, si e bëhet, si kaloni? Kënjifet më. Si këni shenjë? A je mirë? Mashallah, mirë, si këni shenjë? Mirë, qa bëhet? Pasi Kuqari ka thënë plot 5 herë, si jeni, si kaloni, ka ardhur momenti që dy inspektorët ta sqarojnë për parregullësit e hasura në dyqan. Por më përpara, ata si çuna me normave maksimalisht korrekt, i bëjnë të ditur atij se nuk ka asgjë personale në këtë histori. Kishin atë caktuar me detyrë për të tonë butiqet. Por është më pak problem ky molli që nuk është origjinale. Jo, se s'po e shqetësojnë klientët, problemi është tarifat, edhe pagesat, edhe kontrabanda, molli, hyrjet e daljet. Duhen të tona gjonat tash të faturume, duhen të tona gjonat. Unë kam të gjitha ato çdo kanora. I ke këto zhdëgënimet? Ai ke faturat. Nuk ke duhet ke. Kush e thjesht jemi, zotë të vërtetë jemi. Thjesht për informacion. Ja, interesant në një. Në nisje, Kuqari shfaqet dyshues ndaj dy të panjohurve me theks verior. Në fakt, me këto forma të çuditshme që sillen, edhe shumë faj nuk ka. Ajo çka po vëmë re se çmimi më herë nuk paske hiç. Për shembull, te atletet, te orat e tjera. Varet, nuk është se i vëmë të gjitha, valla. Domethënë ideja është se nuk e di që duhet vëmë kjo, se po të duhet e dim që i vëmë, e kupton? Nuk e dim nëse duhet i vëmë, por po të duhet i dim që i vëmë. Kjo po që ishte një shprehje për të mbajtur mend, por pristi, ndoshta e sqaron më mirë. Ideja është unë nuk e di që vjen këto. Domethënë nuk e di që duhet se zbën apo jo kjo. Nuk e din se duhet sikush. Sikush, kjo është ideja. Se ideja është më mirë atë këtu. Ekonomisti? Faturë që keni shkitë sot? Po, ndyri këtë faturë? Kuqari duket i vënë në siklet, pak nga pyetjet disit që ditëshme të dy pseudo-inspektorve, e pak nga mënyra se si ata i flasin. E Fatjon Molli për i ka vjen, për i cili qytet? Ne kemi unë e kam dhe me Italin. Po. Edhe a i bëndo me zhdoganime dhe mua më dalin të gjini e tha këto më dalin të më ty. Po pra, të faturë të zhdoganime. Po pra, janë në NIP direkt, dhe. E këtan? A si peti? Po del direkt në NIP. Unë e kam e atë për i thëmë të madrëgoj këshutan me foto në NIP. Ta dy tipa janë aq ignorantë, se nuk e kanë as pak ide se sot gjithë shka mund kërkohet online, pa patur nevoj të bëjnë pyetje të tilla idiote. Në moment që ti futesh te taktimet, po pra, po. Ai do del aty zhdoganimi direkt. E kupton? Filan fisteku me këtë NIP. E, më në fund duket se e kuptuan. Por pavarësisht këtij sqarimi, inspektorët janë të vendosur në qëllimin e tyre mbylljen e dyqanit dhe shkatërrimin e imazhit të këtij 30 vjeçari në kulmin e famës. Ka një problem se poqja e mollit është falso, në direkt jena detyru me konfisku mollin. Po tujti nështë a ke dëndë zoti e ke mollin originale. E sa ku ka që me rësh me trekti? Ja një vjetë e gjysë. Sa vjetë qëti? 3 vjetë më kështë tani në maj. 3 vjetë më kështë? 10. Një vjetë e gjysë. Bravo qok. Ti sa je? Sa vjetë që? Unë baj 3 vjetë. Edhe ti pun 3 vjetë, një mosh pak. Kuqari sa po është munduar të shkri pak akullin me dy inspektorët që nuk mbushin për qamet, por përgjigje njërit për tyre i shuan çdo shpresë. Një mosh kena po. Një mosh kena po. Ti ke dy qene unë. Po kemi funuar, bravo, bravo. Ndërkohë kemi filluar si të gjitha avash avash po. Online me kështu. Në fakt as pak avash. Gjërat duket se po marrin rrokullimin shumë më shpejt se sa e menduam. Dy talentet që kemi infiltruar nuk duan të humbin asnjë sekond me pronarin VIP të dyqanit. Për këtë, Aleksandri bën një telefonat me eprorët. Alo, çmime nuk ka pothuajse fare. E para dhe e dyta molli nuk është rajt. Jo mërë, bur janë emitimet duke në dopta. Jo mërë, dërejherë. Një sekonda, lashko, një sekonda. Tashmë, gjërat janë bërë serioze. Kuqari është vënë në impresionin e sekuestrimit të mallit, ndërko që dy mjeshtrat po luajnë policin e mirë dhe policin e keqë. Ky djali është një djali që njifet më burë, nështë ta njifin e liju, po problemi është se edhe me i ba dëmë nuk është e mirë të shmë. Hajtë se po ashojmë vetë këtë punë. Si të në thoni ju, në njoftoni edhe në tregoni. Ose njësë një dikën tjetëra, që me thonë, nuk janë rali, nuk janë... Klasëm telefon direkt. Mirë se një gjojna. Janë anku, dhe me thonë, edhe firmat e mëdhaja, që po shitet mol, ose po sëmë të firmat, që s'po do në tashme përmena se emra gjojna, po... Ka mundësit?
Po. Sa mund të bëjmë, dhe nuk e di dhe unë si funksionon kjo gjë, domethënë se ideja është ne këtu, unë nuk është se kam një pat jam si me një, si me të gjitha. Domethënë, nuk kam një jashtë të rregullave. Kur e di që kjo gjë mendoj se mund të lejohet, për sa i përket çmimeve, unë vetë çmime të gjitha. E kupton vllai? Tu nduzet nga 40, 30 euro, 35 euro, 50 euro maksimumi. E kupton vllai që janë? Nuk është se këtu shitet pra të gjë. E kupton vllai? Çfarë po them? Unë e di që këto janë të gjithë, të paktën në 70% është i pris, nuk them vetëm për rroba, me çu funksionon. E kupton vllai? Nuk është se un ka ndal jashtë tregut, unë e bëj si çka kërkon tregu, vllai, e kupton? Ti, për shembull, një bluzë 600 euro nuk e blen dot, apo jo, ose un. Edhe ti po shtatë sepse un biznes jam, vllai. E kupton kush ideja? Në 600 euro spaguim qiron e shtëpisë, problemi i tij. Është ideja, e kupton? Me një ligjërat të drejtë, Fation Kuqari sapo na ka bërë një pasqyrë të realitetit shqiptar, ku në pamundësi financiare të rinë gjenë ngushëllim në dyqane veshje është një cilësie më të dobët krahasuar me originalin, që shpeshherë kushton 10 fish më shumë. Sidoqoftë, dy pseudo-inspektorëve pak ju intereson ky argument. Fation janë të ardhur me hetu vetë edhe me 99% me konfisku mollin. Jo vetëm te ti, po te ti hajtë që ti je i famshëm edhe nifesh, ndoshta ke fatin e rregullojnë diçka, po për të mollin zot ka për të konfisku mollin te tetona dyqanit. Se shifet, na dallojnë krejt më burë, nuk janë. Ore jam dakord, o vlla, unë nuk po flas si burrat, nuk po flas fare të bëj kod DPDB, kupton vllai. Kjo është ideja. Tani ideja është me këtë të flas, kush po vjen, ta di kush po vjen. Janë ato janë më të mëdhej se na herë, neve s'na pyesin hiç, na kanë thënë për këtë punë. Emrat nëse dojnë me ju treguje u treguin, nëse dojnë me u morr vesh. Nuk vonojnë shumë, ato thonë nëse nuk është molli real, nuk kena si komunikim, as i gjë, vetëm shiritet edhe me nxjerr mollin për jashtë. Kuptoj. Ndërsa Aleksandri është më i kuptueshëm, ky tipi tjetër këtu nuk është se ka shumë djeshmëri për VIP-at. Madje me sa duket, ky 30 vjeçar personazh aq i dashur për fansat, për të është thjesht një shkelës i ligjit. O Aleksandri, hajde më mirë të bëjmë dëshirin këtu për rrugë. Jo, më nuk bën shira në fordat, më s'bën marina. Fordat tonë nuk dënë me bën na keq me fit. Po fordat tonë, Niko, fordat tonë nuk bën shira. Nuk jam të dal keq. Rregulli është që të bën shira deri në Vina, to pastaj ato edhe nosën në fund, do i heshin apo do i lajnë? Tani, mund ta zgjidhësh me vazhdim. Nuk është se duhet me policia që se duhen. Që kalun policë e pana, mos janë ato të ta prenisin patrull të shetë, a kanë zakon? Dani, ne nuk e tina të punë, ne në kanë orë, to dhe rëndësime dhe jenë ato dhe të rëmë për me bajë këtë gjohë. Kaq. Jo më nëse janë gjëra më rregullohet. Ky i pacip, sapo ka lënë të kuptohet se gjërat mund të zgjidhen edhe në forma të tjera. Por Fation Kuqari duket se nuk i pëlqen as pak këto manovra të inspektorit. Ja është ata zgjidhni në zonë. E kupton, na programa mund të bëjë jo nuk e kanë korruptim, valla, ka lidhje po them me letra ato valla me të gjitha ta rregullojnë. Ndërsa pronari i dyqanit po ja thot troç që nuk e ka as pak në mend të jap rushvet, inspektori tjetër e fut sërish në ato ujëra. Ti tani don që më bëj korrupsion, më atjani. Po tani nuk të ftoj. Ti do të bëj korruptosh më. Jo, në këtë kategorike. Ideja është tuva. Po nuk shkon kjo. Më dëgjoj flas më. Po nuk shkon. Ta kuptosh mirë, më dëgjoj si të vajnë ta kuptosh çfarë po e ka. Shikoj gjë. Unë nuk kam ardhur për me të mbyll ty dyqanin. E kuptoj. Unë mirë, sjelleni, hajde. Çfarë të marr? Mos u merr më me këtë punë i gjaj, as nis fogoni, bani mirë nëse keni ndaj gjë kështu me sistemum me paketu në kutija, se mos ti marrin kështu. To do të palosen gjithë secila dhe ndo kalu në kutija. Niko, nuk ke nevojë ti me dal zot. Një gjë po nuk mund të zgjidhet këtu, por ka për të zgjidhur vetëm atë ku të them. I to kena me i bojnë dhe me kësin ato bojnë gjesë, se të shojnë edhe dyqane tjera. Dërsa biseda mes Kuqarit dhe dy inspektorve, të cilët tashmë kanë vënduar në veshje me qëllimin e vetëm që ti sekuestrojnë, nuk ka sjell asnjë rezultat, ne kemi hyrë në aksion. Fillimisht, duke i dhënë idenë personazhit tonë që jemi atje pikërisht për të dokumentuar sekuestrimin e mallit në dyqan. Dhe karremi është ngrënë. Ne kemi Fation Kuqari si e. Si kalon? Mirë, faleminderit. Mendove që nuk do të kapnim dot, ë? Për çfarë? Për çfarë? Po jo, të lutem mos ik, Fation. Fation. Fation, po pse ikën? Çka ke? Fation, një minutë. Po Fation. Kam rëpshet nga piranjat, Po jo, këtu olla, qkeni këtu olla, mëse më pregni në pika që s'duhet pregu. Unë jam tip që unë i nuhas të kur më bëjnë kam rëpshet, të nuk e hëngra fare. E gjitha më njërë dhe momenti. E hëngra dhe unë, ju përshëndes piranjat. Ka
vëlla, po vëlla. E kupton vëlla? Mm-hmm. Ideja ashtu. Kjo është ideja. E kupton vëlla? E kupton vëlla? Sepse ideja është ajo. E kupton kush ideja? Po vëlla, po është ashtu. E kupton vëlla? Ideja ashtu. E kupton kush ideja? E kupton vëlla? Kupton vëlla? E kupton vëlla? Tani ideja është, kjo është ideja. E kupton kush ideja? E kupton vëlla? Direkt vëlla. Fatjon, po jetë qumë Flori, o Fatjon. Po, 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 ko të kemi Flori, Fatjon. Ne, një Florbina i kemi në gjithë Shqipërinë dhe unë jam e lumtur që e kam në krah. Falendej, Dojna, gjithë se si një duart rëkitje për qytetarinë të reguar. Po, e vërtet, e vërtet. Edhe për korrekci në lidhe me institucionet. Mendoja se do thoje, pas ati komplimenti që të bëra, e mbyllin fare. E mbyllin se i tham të gjitha. Edhe mund të thoja, ne ma i bëra që e mirë sot, sa një mund mos të kishin bo emision fare. E mbyllim, e mbyllim. To ishin piranjat për sot, urojt kalor një fundjavë të këndshme, të mirë, pra njerëzve tuaj të dashur. Dhe mos haroni, përveç hurdhës shqiptare. Udrës shqiptare rahmet tuaj. Kujdes, piranjat kapshojnë! Thank you.